Mirëmbrëma. Kur nisi aktin anti-KÇK, kryeministri trumbetoi me të madhe goditjen e prokurorëve dhe gjyqtarëve, por më pas u kritikua se kur e formuloi aktin normativ, këtë nuk e kishte parashikuar. Kjo ndryshoi sot, nga përtorja e Kuvendit kryeministri paralajmëroi prokurorë dhe gjyqtarë, të cilët në prag të vettingut marrin mendime skandaloze se tani pas hyrjes në fuqi të aktit normativ, edhe ata do të marrin ndryshimin e merituar. Parlamenti votoi ndryshimet e ligjit për prokurorët dhe gjykatësit, duke i dhënë më shumë forcë Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë, i cili brenda 3 ditëve mund të pezullojë një magjistrat dhe të nisë me njëherë hetimin dhe nëse gjendet fajtor, si Rama ta bashkojë ato me shokët dhe kolegët e tyre në qeli. Ndërkohë, edhe sot në seancën parlamentare nuk ishte për diskutim akti normativ, edhe pse kanë kaluar 12 ditë nga hyrja e tij në fuqi dhe 15 personave u është kërkuar verifikimi pasurisë, sërish qeveria nuk ka vendosur të paraqesë aktin para deputetëve. Ndoshta, afati të orë 45 ditor dhe debatet e shumta të zhvilluara publik mbi kushtetueshmërinë e tij mund të kenë sjellë një reflektim të sinqertë, reflektim i cili, siç është artikuluar disa herë, jo vetëm nga zëra ndaj qeverisë, mund të çojë edhe në ndryshimin apo korrektimin e disa neneve të tij. Edhe në këtë emision, njerëz që njohin ligjin dhe drejtësinë i kanë sugjeruar ndryshimin e afateve të verifikimit deri te drejtimin e komitetit ndërveprues nga ministri i Brendshëm tek prokurori i përgjithshëm. Edhe ndërkombëtarët e kanë zbërthyer mbështetjen që i kanë dhënë folës, duke kërkuar respektim drejtave të njeriut të pronës, si dhe leadershipin e SPAK në këtë operacion. Por dhe të tjerë kryeministri reagoi ashpër sot, duke akuzuar gazetarët dhe analistët të paguar nga krimi për të njëjtat argumenta që kanë reaguar dhe ndërkombëtarët. Ndërkohë, Presidenti Meta duhet ndihet i frustruar sot pasi Parlamenti i ka hequr atij çdo mundësi të luajë me dekretet dhe afatet e tyre. Prej dimrit 2018, mazhoranca frustroi nga Presidenti, i cili në mungesë Gjykatës Kushtetuese luante me Ramën si macja me miun, kur vinte puna për dekretet, dekretet e ministrave, për dekretet dhe dekretet e zgjedhjeve dhe deri tek loja e rrezikshme për pushtet brenda Gjykatës Kushtetuese. Gjendja u bë dëshpëruar me rastin Xhaferllari Borp, sikur njëra prej tyre, e para u zgjon nga Presidenti në një lojë afatesh, dhe tjetra, e dyta, e votuar në ditën me diell nga Kuvendi, u detyruar të shkonte të vetojë tek një noter. Por të gjitha këto masa të reja ligjore që tentojnë të mbushin hapësirat e lëna bosh nga një reformë në drejtësi që shkërmoqi pjesë kushtetues, por pa e plotësuar ende ato, po quhet një tjetër atentat kushtetues nga opozita dhe kritikët e qeverisë, dhe por i kthen sërish në vend ankthjen e një situate të tensionuar, e cila nuk po arrin do të zbutet as nga një mirëkuptim mes palëve për reformën zgjedhore. Për këto do flasim sot siklet. Mirë se vini në RealStory, pa humbur kohë prezantoj të ftuarit e mi Adnor Shametaj, deputet i Partisë Socialiste. Mbrëmje Adnor, faleminderit që jeni me mua sot. Kam kënaqësinë të prezantoj një figurë tretë politike shqiptare, Blendi Sulej, nën kryetari i Partisë Republikane. Mbrëmje zoti Sulej, faleminderit që jeni me mua sot. Është kënaqësi. Alfred Peza, që unë e prezantoj gjithmonë si gazetar, faleminderit Fredi që jeni me mua sot. Dhe falenderoj të fundit, por si gjithmonë jo nga rëndësia, Gron Gjekmarkaj. Përshëndetje. Mbrëmje. Fakt doja ta nisnim pak në mënyrë provokative programin. Ka patur zhvillime të rëndësishme sot në Kuvendin e Shqipërisë, ajo që ne pak këtu në RealStory paralajmëruam gati 10 ditë më parë që KÇK-ja e famshme, pra, ose operacioni Forca e Ligjit, do të pasojë edhe nga disa ndryshime në ligjin për prokurorët dhe për gjykatësit, duke i dhënë më shumë kompetenca, si quhet ai instituti Inspektorati i Lartë i Drejtësisë. Këto ne më bërë këto akronime të shumta pas reformës, i cili pra t'i japim shumë kompetencë për shkarkimin brenda 3 ditëve të prokurorëve dhe gjykatësve në nisjen e menjëhershme të hetimeve ndaj tyre, çka, siç tha dhe kryeministri, mund t'i bashkojë ata shumë shpejt në qeli me të njëjtit njerëz se ata i kanë liruar. Ka patur ndryshime të rëndësishme për sa i përket edhe ligjit për dekretet, siç e shpjegova në editorial, pra pak minuta më parë, tashmë Presidenti, themi akuariumit Presidentit, i është hequr ujë dhe ai tashmë nuk mund të vonoj më shumë se 10 ditë dekretet, për ndryshe ato hynë fuqi më njëherë për me anë një procedurë tjetër, e cila në fakt nuk është një procedurë që nuk njihet dhe në botë. Fakt, Presidenti i Republikës ka shpërthyer sërish sot në një intervistë në Euronews, ku ka bërë thirrje gjithashtu për veçpërndarjet e Parlamentit apo ndër të tjera në rast të procesit të shkarkimit, tha
kur Presidenti ta gjykojë të arsyeshme mund të rasi dhe njerëzit në rrugë për të mbrojtur rendin kushtetues. Për këtë do të flasim sot, por ta nisim me shpërtimin e dikujt tjetër. Sot në Kuvend të kryeministrit Edi Rama. Po i nis me një batutë që ai kishte të rezervuar për frymën kritike ndaj OFL-s dhe KÇK-s, pra kryesisht që vinte nga tryezat mediatike. Ta ndjekim. E di shumë mirë që e kemi jo shqetësuar, po e kemi tronditur krimin organizuar në palcë me ofensivën e operacionit Forca e Ligjit. E di shumë mirë që krimi organizuar dhe burimet e tij financiare janë investuar për të krijuar sa më shumë keq kuptim dhe mjegull. E di shumë mirë që në studiot televizive ka njerëz të paguar nga krimi organizuar për të bërë avokatin e krimit organizuar, duke folur në një formë që është e pa perceptueshme për të relativizuar aktet e njerëzve që kanë vënë pasuri duke vrarë. Fredi, do doja ta nisja me ty. Në fakt, e thash në editorial, këto akuzat kryeministit janë sigurisht shumë të rënda, pra që ai thotë që krimi organizuar ulet në tryeza mediatike përmes njerëzve të caktuar, të cilët i paguajnë, sigurisht është një akuzë e rëndë. Mirë do të ishte në fakt që nëse ka një gjë të vërtetë nga kjo, ajo të vërtetojë pasi askush nga ne besoj, drejtuesit normal të emisioneve televizive nuk do donim përveç avokatëve njerëz të tjerë që paguajnë nga krimi organizuar dhe tulen në tavolinat tona. Por në fakt nga emisionet televizive, nga ky dhe të tjera kryesore në ekranet shqiptare, kritikat që janë bërë nga njerëzit deri diku përputhen edhe me vrejtjet apo paralajmërimet të buta sigurisht, por edhe të drejtë për drejta që kanë ardhur nga përfaqësues të lartë Bashkimit Evropian këtu, nga përfaqësues amerikan, por dhe të tjerë, cilët flasin për mbrojtje të drejtave të individit, mbrojtje të drejtave të pronave dhe sigurisht drejtim të gjithë operacioni nga SPAK. Pra, jo referenca ndaj atij komitetin të veprues që sipas aktit normativ do drejtohet nga ministri i brendshëm. Pra, le të themi kritikat që kanë ardhur, pavarësisht nga kanë ardhur, kanë qenë kritika që i kanë bërë dhe ndërkombëtarët. Përse ky shpërthim i kryeministrit ndaj mediave në vend? Sigurisht që kryeministri është njeriu më informuar në vend dhe është njeri që ka informacione nga gjitha drejtimet dhe nga gjitha agjencitë ligjzbatuese në Shqipëri dhe jam i bindur se kur flet në këtë mënyrë, sigurisht që ka dhe informacionin e duhur, por ajo që duhet thënë është që me fillimin e operacionit Forca e Ligjit në tërësinë e vet, nuk e kam këtu vetëm thjesht e vetëm për gazetarët apo opinion bërësit, apo në përgjithësi diskutimi dhe diskursi politik, publik, mediatik ose jo, që është zhvilluar rreth këtij operacioni, nuk ka filluar, le të themi, ashtu siç qytetarët normal të këtij vendi do mund të donin ta dëgjonin. Për shembull, që mbështesim forcat e ligjit, mbështesim qëllimin e goditjes së krimit organizuar, familje mafioze, grupe të strukturuara kriminale, e kështu me radhë, dhe më pas nëse vrejtjet, sigurisht çdo njeri është në një vend demokratik të lirë të ofrojë ekspertizën e tij nëse e ka dhe të japë mendimet për gjërat që nuk shkojnë. Por u duk sikur e gjitha çfarë ndodhi nuk e pat këtë element. Tjetra është që ndërkombëtarët është vërtet që kanë kërkuar një lloj maturie në gjithë gjërsinë dhe në gjithë, le të themi, perimetrin e asaj çfarë po ndodh, jo vetëm për operacionin Forca e Ligjit, por në tërësinë e vet, për këtë fillim viti kaq shumë me nerv pozitiv dhe ligjor për të goditur në palc disa nga elementet thelbësor të shqetësimeve, jo vetëm qytetare, por edhe të sigurisë publike dhe të kriminalitetit në Shqipëri. Dhe është
gjuha e përhershme e ndërkombëtarëve, është gjuha e ambasadorëve, është gjuha e diplomacisë, është gjuha e Brukselit dhe Washingtonit, të cilët e kanë pasur, e kanë dhe do ta kenë gjithmonë në themel të tyre kujdesin ndaj shtetit ligjor, ndaj drejtave të njerëzit dhe kështu me radhë. Sigurisht që edhe këtë po thoya pra, dhe kritikat që për shembull po flas unë po flas për emisionin tim, nuk flas dot për të tjerët, sepse kam zakon të flas për kolegët e tjerë. Përveç se ti mbroj ata. Për shembull, nuk e di, ndoshta regjia na jep. Ne nuk është se ne nuk kemi edhe unë vetë jam partizan i aksioneve që largojnë krimin organizuar, nga krimi ordiner deri organizuar, nga jeta jonë e përditshme deri te jeta publike. Sigurisht e qytetarët, ne patëm sondazhin par dje, në 66% të tyre nga i sondazhi Zaloshës e mbështesin pjesërisht ose totalisht këtë operacion. Ma po nga kjo studio kanë dalë kritika. Ajo që në fakt sot u reflektua në Kuvend, që unis anti-KÇK-ja unis për prokurorët dhe gjykatësit, që lirojnë kriminalet apo. Në fakt, akti normativ nuk ishte kështu. Jo, nuk e Një sekundë, le të mbraj, të lutem. Sot po bëjnë korrigjime në Kuvend për Shametit do na shpjegoj më pas, ndoshta më mirë, për prokurorët dhe për gjykatësit e korruptuar. Kam pasur Çimajdarin, i cili duhet të njeh shumë mirë. Është super profesionist në fushën e tij dhe ai tha janë pro, por afatet janë të pakta. Duhet i lesh më shumë afat prokurorëve dhe gjykatësve në mënyrë që ndryshimi të jetë real, pra mos jetë kot një spektakël. Dhe e dyta, nuk kanë gjë të keq ata, le të ikë ministri i brendshëm dhe të vi prokurori i përgjithshëm, i cili në bazë kushtetutës, sot që ne flasim, apo jo Shameti ka një rol administrativ. Atëherë me që po thuhet që ky komiteti do drejtohet në mënyrë administrative, atëherë më mirë ta drejtoj krye prokurori se sa ta drejtoj ministri i brendshëm për çmarrën çfarë do të keq kuptimi. Pra, kritikat nuk janë këqija, pse duhet patjetër ti fusësh të gjithë në një thes. Mund të sqaroj diçka nga pikpamja mediatike dhe pastaj ndoshta nga pikpamja juridike, zoti Shameti është jurist dhe do ta shpjegojë. Po patjetër, do të diskutojmë, po flasim çfarë se kjo është ka pasur disa keq kuptime dhe disa mite të rreme, të cilat e shoqëruan në fillim zhurmën publike rreth operacionit Forca e Ligjit apo rreth asaj çfarë po vinte si rrjedhojë e paketës anti-KÇK. Duhet kuptojmë që veprimi i paketës anti-KÇK është në përmbajtje me masa administrative dhe nuk është me masa penale. E dyta është i sekond. Masa penale. I sekond. Masa penale, konfiskimi pasurive është. Jo vetëm kaq konfiskim pasurish, po edhe nëse e fiton të drejtën në gjykat, ai nuk kthen pasurinë, po kthen vlerën e lekëve. Pra tjetër son pro. E dyta duhet kuptuar që fokusi është vetëm tek goditja e rrënjeve financiare që kanë rrjedhur nga krimi i organizuar, nga trafiqet e drogës, armëve, prostitutave dhe gjithë ato elementë të tjerë që janë goditur me vendime gjyqësore të formës prerë nga institucionet e të drejtës penale në Republikën e Shqipërisë apo kudo në botë. Dhe e treta, kjo është bërë për shkak se gjatë këtyre 30 viteve goditja qoftë nga ligjet penale, qoftë nga gjykatat penale, qoftë nga paketat antimafia, a e kështu me radhë, kanë qenë vetëm e vetëm për pjesën dhe për elementet penal të veprimtarisë së individëve apo të grupeve të krimit të organizuar. Dhe nuk ka qenë pikërisht për elementet financiar, për burimet financiare të krimit të organizuar. E kam qartë, nuk është marrë me pronat, edhe nëse i ka dënuar pronat u ka lënë. Jam dakord. Dhe pikërisht për këtë po bë. Fredi, di çfarë është frika kur dëgjon kryeministrin që flet ashtu, dikush që e kritikon dhe nuk e do si kryeminist dhe mendon që ai me veprimet e veta është duke uzurpuar, duke përdorur për qëllime personale, mund thotë ja. Që si thot ai për media, tani do filloj thot t'ia çoj OFL-n edhe mediave, t'ia çoj dhe pronarëve, t'ia çoj dhe gazetarëve, që ndoshta ajo nuk ndodh kurrë. Në themi si parim, mund të ketë sigurisht individ. Duhet të shërojë një element tjetër dhe pastaj në rastin më të mirë kjo është krijoni keq kuptim shumë të fortë. Është keq kuptim ose duhet të ketë transparencë totale. Ti thuhet që ky është ekrani, ky është gazetari, kjo është media që e bën këtë punë. Përndryshe kupton, tani po flasim. Dukemi të gjithë si kriminal në kërkim. Tjetra që nuk është sqaruar mirë gjatë debatit publik
në lidhje me paketën anti-KÇK është fakti se kjo paket është e përkohshme, është një masë e jashtëzakonshme, por e përkohshme me veprim të përkohshëm deri në 31 dhjetor 2020. Pse është e përkohshme? Sepse presupozohet që ajo pritet të mbushi një bushllëk që krijohet nga momenti që u shkatrua, filloi çmontimi dhe rënja e institucionit të sistemit të vjetër dhe të kalbur të drejtësisë, drejt ngritjes dhe vendosjes në eficiencë 100% të gjithë institucioneve të sistemit të ri të drejtësisë. Në momentin që gjitha institucionet e sistemit të ri të drejtësisë do funksionojnë 100%, atëherë në përpjestim të shtrejt bie dhe forca e paketës dhe e veprimeve që burojnë nga paketa anti-KÇK. Pra, këto duhen qartësuar dhe sqaruar në mënyrë që opinioni, pikërisht pra, dhe opinioni duke qenë i qartësuar, atëherë do ketë më pak keqkuptime dhe gjithë debati dhe diskutimi do futet në disa binar më logjik, më me argumenta dhe nga pikpamje juridike, por dhe nga pikpamje logjike, mediatike e kështu me radhë. Gjekmarkaj, me që jemi ne ta konsumojmë të pjesën tonë mediatike si fillim. Shiko, Dante Alighieri tek ferri gënjeshtarët i fut me këmbë naku, e kupton. Kryeministri e di që gënjen, sidomos raport me gazetarët, me analistët, e ka mllef të vjetër ai këtë, sepse ca kohë quajti kadring, kazan, e ka shumë problem sepse mbase opozitarizmi gazetaresk ata e ka bezdisur shumë. I kanë thënë shumë të vërteta, i kanë vënë në dukje një problematik të rëndë që e ka shoqëruar të gjatë 7 viteve, sjelljen në parlament, në pushtet lokale dhe paka shumë kudo në hierarkinë e lartë të shtetit, të personave të cilët kanë pasur një të shkuar të errët kriminale, dhe tani ai kthehet botës mediatike me të njëjtën akuzë, dhe kjo është qesharake, është e pakuptimt, por është dhe turpshme dhe rrezikshme në të njëjtën kohë. Nëse s'është e vërtetë. Sa më e rrezikshme është nëse është e vërtetë. Shiko, të gjitha të vërtetat nuk flenë tek shtëpia e Ramës, nuk është padroni të vërteta absolute në këtë vend. Ligjërimi i tij të kuptosh që ai sikur sapo ka komunikuar me Zotin dhe na jep verdiktin nga foltorja e parlamentit, por nuk është kështu, e vërteta është shumë relative her pas here. Në këtë kontekst atij duhet sepse ai e di çfarë ka bërë me KÇK-n, ka bërë një batut, e ka shndruar në ligj, kjo tregon se sa banale në thelb është gjithë lëvizja, gjithë ngrehina e institucioneve që i shkojnë nga pas, të cilat komandohen për ti një farë mënyrë hierarkike, dhe e di që po cënon thelbin e të drejtave të njeriut, në një vend demokratik edhe kriminalet kanë të drejta, unë kam simpati për kriminalet, nuk i mbroj kriminalet, por në çdo vend kanë të drejta, njerëzit e zakonshëm kanë të drejta, të dyshuarit kanë të drejta, dhe këto të drejta i përcaktojnë institucionet, i përcaktojnë prokuroria dhe mbi gjitha gjykata. Në këtë rast, të drejta i ka në dorë drejtori i policisë. Nuk është kaq i thjeshtë. Është një hakmarrje, jo tamam, por me shumë dhe tallje në reformën në drejtësi, që ai prokurorit përgjithshëm, kryetarit të SPAK-ut, i vë në kryeardhë i Veliun, dhe në rreth çdo drejtor policie ka të drejtë të fusë në përgjim këdo që ai mund të dyshojë. Pra, dyshimin vetë ngrihet si institucion, po dyshimi mund të jetë gjueti i shtrigash. Dyshimi mund të përdoret për kriminalet, por mund të përdoret edhe për kundërshtarët. Unë jam i bindur që kjo është një gjë se nuk bind në vetvete duke gjykuar 7 vitet e Edi Ramës serioziteti i tij në luftës së krimit. Gazetarët e thonë fillojnë nga Surreli, nga Vila Jote. Shumë mirë, le ta fillojë, ja mbyll gojën gazetarë, por nuk e bën. Vetëm bën retorikë nga foltorja e parlamentit. I thonë për ministrat, përsëri nuk e bën. I thonë për një oligark dhe njerëzit që ka për rreth, përsëri i mbron. Kështu që në këtë kontekst, ai sot ka preferuar që të mbrohet duke sulmuar botën mediatike dhe mendoj që ka kryer një akt të shëmtuar, po as të shëmtuar sa që ishte ligji që ai tentoi të miratonte në parlament dhe nuk ja doli për momentin nga presioni ndërkombëtar dhe kombëtar që ishte ai antishpifjes. Kështu që çfarë të them, domethënë kjo thjesht më trishton. Kjo për sa i përket sulmit që i bën kolegëve dhe gazetarëve, dhe nuk mendoj që ti e me rrogën nga krimi, as unë nga as të tjerët. Ne marrim secili nga puna jonë që bëjmë. Se si e me rrogën kryeministri dhe rrogat e tjera, pastaj duhet ta shohim me lup këtë punë. Shameti, pse duket sikur ka një situatë e cila
nga majoranca po kërkohet të menaxhohet me ligje ekstra, me ligje që dalin jashtë një agjende normale politike në vend. Ja, u sqaroj unë në detaje. Unë doja të bëja vetëm një parantezë, megjithëse kolegu Peza e elaboroi si çështje në raport me qëndrimin që media ka mbajtur para edhe pas miratimit të aktit normativ apo të një tërësie ligjesh që mendohet të ndryshohen për ta bërë të plot gjithë paketën tashtu quajtur anti-KÇK. E vlerësoj shumë qëndrimin tuaj dhe me gjithë respektin për gjithë gazetarët apo mediat në përgjithësi, do më kam qenë i zhgënjur nga gjithë qëndrimi para miratimit se pakete. Besoj e kujtoni që ka qenë mos gaboj 1 apo 2 ditë para tërmetit të 26 nëntorit. Po, kam pasur zotin Leshaj atë natë, me 25 nëntorë kam pasur. Mbajmën. Dhe ajo që do të kërkoja unë dhe që gjithë shqiptarët kërkojnë është që një zëri të gjithë ta vlerësonin, përfshirë dhe gazetarët edhe përfaqësuesit e media, të vlerësonin këtë nismë si pozitive, pra për thelbin që ajo përmban në vetvete. Gjë të cilën unë paraprakisht nuk e pash, po të kthehemi mbrapa. U arri deri aty sa doli dhe një draft që nuk e di se ku e gjetën, se nuk ekzistonte ai draft realisht. Ne nuk besoj që është shpikur, po mund të ketë qenë një draft para prag i cili ndoshta nuk ishte final. Nuk ishte nga shpejtësia e shpërndarjes lajmit të shtuar dhe u qarkulloi shumë shpejt. Uanat e muaj po nuk besoj që u shpik nga gjithë gazetarët. gjëja dhe u ngrit një mur vetë mbrojtje, do të thosha. Po nga kjo që I mirë kuptoj deri në një pikë të caktuar. Shametaj, unë e kuptoj, ka shëndrime editoriale dhe shëndrime editoriale janë shëndrime editoriale të mediave, mund t'jenë pro, mund t'jenë kundër, nuk ka rëndësi, mund t'jenë me ndikim politik. Po thua që është ndikim kriminal. Sa i takon kësaj, unë nuk dua ta komentoj qëndrimin e kryeministrit, se sikur se tha kolegu Peza. Gjekmarkaj jemi akuzuar gjithmonë për qëndrime politike, për njërit kundër tjetër e tjerë. Por kur vjen puna tek akuza me sfond kriminal, unë mendoj që këtu shteti duhet të jetë serioz dhe të ndaj shapin nga sheqeri. Absolutisht. Dhe thot, Koli është i sponsorizuar nga krimi, Gjekmarkaj jo. Unë nuk dua ta komentoj këtë fjalë të kryeministrit, por jam i sigurt që ka burimet e veta dhe ndoshta në një kohë nuk kemi të gjithë kazanët. Në një kohë tjetër, absolutisht po. Dhe unë ndaj të njëjtën pamje, absolutisht po, absolutisht po. Më thoni që duket sikur ka një ngut nga majoranca, nga Partia Socialiste, për të bërë disa, pra, do të thënë, për të bërë ligje që janë jashtë agjendës themi politike 4 vjeçare të majorancës. Nuk mendoj që në 2017 kur fitu zgjedhjet kishte normën bënit ligjin anti-KÇK. Doli si pasojë një nevoje të caktuar për shkak të caktuar. Kjo e portaleve, doli dhe kjo rrugës. Pra, dhe këto ligje që dalin jashtë agjendës normale politike, sigurisht të krijojnë një dyshim, një pikë pyetje, dhe të kundërshtarët mund të krijojnë dhe akuza. Patjetër. Gjatë gjithë kohës, domethënë pas marrjes pushtetit nga Partia Socialiste, reforma më e rëndësishme për cilën ka mbajtur flamurin kjo majorancë është reforma në drejtësi. Më e rëndësishmja në 30 vitet post-komunizëm. Dhe realizimi në praktik, sepse është tjetër gjë bërja në letër me miratimin e ligjeve organike apo dhe ndryshimet kushtetuese që u bën nga 2016 e në vijim, dhe tjetër gjë zbatimi praktik dhe ngritja tërë kësaj ngrehine apo strukture të re që dilte derivonte nga këto ligje organike dhe nga ajo që u ndryshua në kushtetut. Dakord? Dhe sot jemi në pikën që më së fundi është konstituar dhe institucioni i inspektorit të lartë të drejtësisë. Por midis zbatimit në praktik të realizimit apo të kompletimit procesit vetimut nga njëra anë dhe kompletimit të tërë trupës së organeve të reja drejtësisë, pra nuk mund t'i bësh me një të rënd të lapsit se është një proces. Dhe në këtë periudhën tranzitore kanë dalë shumë problemet të mëdha, sepse ju jeni ndjeni që po merren vendime skandaloze nga magjistratët sot, Republikën e Shqipërisë, më së shumti nga ata magjistrat apo gjyqtar të cilët janë në pritje të procesit vetimit, e ndoshta e kanë dhe tundimin shumë të madh për të realizuar, për të bërë cirke dhe për të marrë vendime haptazi në kundërshtim me ligjin. Dhe kjo majorancë ka përgjegjësi ndaj publikut shqiptar për të garantuar
respektimin e institucionit të shtetit të së drejtës dhe vënien në vend të drejtësisë dhe realizimin e drejtësisë. Mirë po, sikurse e dini, pushtetet janë të ndara dhe maksimumi që kjo majorancë mund të bëj është që tregoj gatishmëri absolute dhe kjo qeveri mund të bëj tregoj gatishmëri absolute për luftën ndaj krimit, në përgjithësi e krimit të organizuar në veçanti. Artikulimi nga ana e kryeministrit e paketës anti-KÇK në gjuhën origjinale, në variantin origjinal, kishte pikërisht këtë, pra goditjen e magjistratëve të korruptuar apo që prezumohen të korruptuar apo të intimiduar që kryejnë veprimtari. Të përfundoj. Që marrin vendime skandaloze haptasin kundërshtim me ligjin. Dhe kundërshtim me sensin, common sensin. Me ligjin. Dhe çfarë ka ndodhur? Ti liron njerëz që janë dënuar me burgim përjetshëm dhe i liron, nuk është thjesht kundërshtim me ligjin, kundërshtim me trurin. Suspendimi i lirive bën situatë jashtëzakonshme. Cili ka qenë cilat kanë qenë arsyet që çuan këtë. Nga një anë kemi që më në fund është konstituar spaku, pra zyrtarisht dhe formalisht është operativ për të kryer veprimtarinë e tij, por nga ana tjetër kemi të paralizuar dhe është në proces sapo ka nisur procedura për kompletimin e byros kombëtare të hetimit, e cila do të jetë ajo leva ekzekutive që do të bëj punën për të marrë materialin për t'ia çuar spakut, dakor. Në kushtet e këtij vakumi faktik të gjës, e kemi gjetur të udhë se zgjidhja me drejt kjo e miratimit të këtij akti normativ, pasi spaku në vetvete nuk ka vetëm këtë objekt, këtë veprimtari që përcaktohet edhe në gjuhën edhe në frymën që ka akti normativ, sikurse e dini, ka Zëri Shametaj, para se të ja fjalën Blendit. A jeni ju jeni një jurist shumë i njohur. Temi për suksesin tuaj profesional, para se t'i futeshit politikës. A jeni ju si jurist absolutisht i bindur, jo politikisht, se politikisht pastaj janë ligjërisht, po absolutisht i bindur se nga pamja ligjore kjo ishte rruga ja u them me sinqeritet apo rruga e dur? Patjetër. Unë kam bërë profesorin e procedurës penale dhe shumë kolegë të mi, avokat, profesor, i student mi do thoshin orë që nga të shmendur profesor Adnori që po na thot tani lidhur me. Pra, më skeptiku nga të gjithë dhe ja u kam përcjell gjithë kolegëve në Partinë Socialiste kam qenë unë i pari. Dhe kam ngritur sirenat e alarmit që shok, hajde ta shikojmë mirë këtë punë sepse duhet patjetër thelbi i gjës është që të mos cënojmë liritë dhe drejtat themelore të njerëzit. Nga një anë, të mos kemi implikime kushtetuese, të mos kemi kundërvënie. Jeni sigurt që kjo paketë e ofron këtë? Për këtë ju siguroj, ju garantoj, as implikime kushtetuese, as lidhje me kodin e procedurës penale, që janë shumë të rëndësishme se flas është Konventi Evropian për drejtat e njerëzit, Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, Kodi i procedurës penale. Se për drejtat e njerëzit, Strasburgu ka liruar dhe 3 mafiozë italianë. Dhe ju siguroj, për drejtat e njerëzit. Ju siguroj që ky material, pra ky ligj, ky akt normativ është komplementar dhe për fazën tranzitore të konstituimit të plotë të gjës nuk bën gjë tjetër veç se ndihmon në realizimin e atij synimi dhe nuk vjen kundërshtim as me ligjin antimafia që është në fuqi, dakor? As me gjithë të tjerat që e përmenda. Dhe unë jam shumë i kënaqur sot që nisma jon ligjore, unë isha një nga nismëtarët për ndryshimet në ligjin për statusin e magjistratëve në Republikën e Shqipërisë. Se për ato unë konsistonte në 2 gjëra, që u miratua sepse ishte ligj me shumicë të cilësuar. Ja, zoti ta përfundoj, lutem, se nuk ju ndërhyra. Ta përfundoj, ju lutem. Dhe është kaluar ky ligj dhe roli kryesor i ndërhyrje, pra ishin 2 ndërhyrje. Njëra është ajo e betimit që ndoshta e sqarojmë pak më vonë për gjithë magjistratët për ceremoninë e betimit dhe gjëja më kryesore ishte motamo ajo që është artikuluar në gjuhën origjinale nga kryeministri për rolin anti-KÇK. Rol i cili, me ndryshimet që u kaluan sot në Kuvendin e Republikës Shqipërisë, i takon inspektorit lartë të drejtësisë, që në raste flagrante si këto që janë artikuluar në media, inspektori lartë i drejtësisë kërkoi informacion nga të gjithë subjektet relevante që janë të detyruar të japin informacionin sipas ligjit dhe brenda 3 ditëve të kërkoi pezullimin e pezullimi është ngrirja, pra nis procedim disiplinor ndaj magjistratit, kërkon pezullimin e tij dhe brenda 3 ditëve Këshilli i Përkatës, pra KLG-ja apo KLP-ja respektivisht, vendosin automatikisht pezullimin e këtij gjyqtari. Kështu që ai gjyqtar nuk mund të bëjë dëme të mëtejshme se ky është problemi më i madh. Jo, ke gjyqtarët jam dakord. Ke pjesa e gjyqtarëve jam dakord. Dhe ka qenë fakti që ajo ndodhi në fillim
unë aty u bëra pesimist. Kur pash që gjëja pastaj është proces. Megjithatë, zoti Sulaj, sigurisht ka ky ligj për çështjen e pronave, drejtave të njerëzit e tjerë ka dilema të forta. Shameti thotë jo. Dikush që është dashamirës si këtij ligji më shkruan tani thotë anti-KÇK-ja thotë kaca në ngjashmëri me makartizmin, ndryshojnë vetëm objektivi nga komunistët tek kriminalët. Por askush nuk thotë që Amerika asaj kohe nuk ishte demokratike apo dhe pas fundimin e ligjit. Kjo është tautologjia. Por ama ta mbaroj pak se do ta kundërshtoj vetë, sigurisht Amerika e Makartit nuk ka qenë Amerika ideale e drejtave të njerëzit. Apo jo. Si fillim zoti Balla, unë duhet të theksoj sepse shpesh herë edhe kryeministri dhe të gjithë në opinionin publik vërehet që shikohet që ata të cilët japin një kritik ose ata të cilët japin një mendim ndryshe, si mund bëhet më mirë, shikojnë sikur atakojnë ligjin kundër krimit organizuar. E para duhet theksuar dhe duhet mshuar fort që askush nga ne nuk është kundër luftës kundër krimit organizuar, elemente kriminal apo shumë subjekteve të tjera të cilat mshehin paratë e krimit organizuar. Kjo është për të theksuar dhe për të parë shumë. E dyta, ajo që duhet theksojmë është që ky akt normativ, i cili u miratua së fundmi nga mazhoranca, e ka një fillim shumë më herët. Unë do t'i përmendë profesorit në vitin 2016, kur u miratua reforma drejtësi, në datën 21 korrik, ishte një draft i cili thoshte, në atë kohë thoshte, Byroja Kombëtare e Hetimit duhet të ishte nën urrëzua. Sepse kjo është një qëllim i cili ishte nën Ministrin e Brendshëm. Ajo urrëzua varianti parë spa. Varianti që erdhi në orën 6 asaj dite birës për të futur dhe për të votuar nga Parlamenti. Dhe syqorra si atë kohë. U ndrua dhe u votua reforma në drejtësi e cila ishte një konsensus të gjithë palëve. Akti i fundit, i cili erdhi nga mazhoranca, është një akt i cili do të sjellë kontrollin që vjen nga drejtori i policisë së shtetit për të kontrolluar dhe për të injektuar frikën ndaj kriminalëve. Kjo është diçka shumë e mirë dhe ne mshojmë dhe ne duhet të mbështesim të gjithë oficerët e policisë së shtetit, të cilët ta luftojnë këtë gjë. Patjetër që po, që të gjithë opozita e të gjithë. Tani un kam një pyetje shumë të thjeshtë. Ore, ne jemi në Shqipëri dhe që të gjithë duhet kemi pak edhe kujtesë se çka ka ndodhur. Sa jemi të bindur ne që një njeri i cili në 7 vite që ka qeverisur. Pra, këtu kam me kryeministrin. Një njeri i cili në 7 vite ka qeverisur. Ka bërë pjesë të parlamentit dhe tjetës publike shqiptare njerëz të inkriminuar. Ka bërë pjesë të kandidimit njerëz të inkriminuar. U bë një ligj që ishte ligji i dekriminalizimit. Pra, ju thatë gjithë në sytë e gjithë shqiptarëve, në sytë e ambasadave, në sytë e njerëzve, në sytë e Europës, si tha more, bëjmë një ligj dekriminalizimit për të ndaluar njerëzit të ishin brenda. Pra, u bë një kukule e madhe për gjithë ta njerëz që nuk do të ishin pjesë e politikës, njerëz të inkriminuar. Dhe në fund nuk u zbatua dhe erdhën vitin 2019 që kishim shumë kandidat për bashkit, të cilët ishin po të inkriminuar dhe u bën pjesë e jetës politike. Pra nuk dëgjoj asnjëri. Po mos që sa për kujtesë informacion, sot një antar i Këshillit Bashkiak të Kamzës gjithashtu është përjashtuar nga funksioni publik për shkak të implikimit të tij në trafik drogën jashtë vendit. Të gjithë ata të cilët ishin pjesë dhe janë pjesë e një jetës zezë në Shqipëri, u futën të bën pjesë e jetës politike, jetës publike shqiptare. Pra, ky njeri pas ka një vullnet të jashtëzakonshëm për të luftuar krimin, kur bëri pjesë gjithë ta njerëz për të bërë pjesë e jetës politike shqiptare. Kjo është dilema, thoni ju. Pra, kjo është dilema dhe për të ashtruar edhe gjithë shqiptarëve. Ka njëri që e beson këtë? E dyta, ajo që duhet shikojmë edhe nga ana juridike dhe këtu le të ndihmojnë edhe panelistët e tjerë është shumë e rëndësishme. Ore, a ka njëri në Shqipëri që mendon që krimi organizuar, elementet kriminal që janë sofistikuar kaq shumë sot, i kanë pasuritë në emër të tyre, në emër të afërmëve të tyre dhe në emër të atyre që janë shumë afër tyre? Nuk ka. Dhe unë mendoj që duhet ndajmë shumë. Disa prej tyre edhe kur i kanë deklaruar kanë dalë të varfër. Prandaj them, duhet ta ndajmë shumë shohun mediatik edhe punën që duhet bëhet. Unë mendoj që si fillim është e mirë që luftohet krimi organizuar, por duhet luftohet me të vërtetë. Dhe ajo që është e rëndësishme është që ne në rast se duam ta luftojmë krimin organizuar, duhet të shkojmë me të vërtetë tek paratë e tyre dhe tek pasuritë e tyre. Dhe pasuritë nuk janë këtë e di unë një njeri që kam pa kohë që ushtroj drejtën penale, por shumë tjerë që janë më nderuar se unë dhe kanë më shumë kohë sa unë, e dinë shumë më mirë sa unë, që krimi organizuar nuk i mban pasuritë e tyre apo paratë në emër apo në afër familjarëve të tyre, por i mban në rrethin e tij. Në miqë e tjerë. Mund të shohim rastet e fundit që kemi në qytetin e Durrësit e tjerë. Tani, ajo që është e rëndësishme që shikoj kundër gazetarëve dhe pse ndodh kjo. Zoti Balla, kryeministri shqiptar ka një atë që duhet ta shikoja që unë kam parë gjatë këtyre 7 viteve është që të gjithë ata që e kritikojnë, të gjithë gazetarët që mund t'i vëjnë kundra, edhe kolegët zotit Peza, edhe kolegët tuaj, janë të gjithë kundërshtar të tij dhe ata e kanë gabim. Jo, unë nuk mendoj kështu. Unë mendoj që
Edi Rama ka një problem shumë të madh dhe problemi i madh është që ai është i kapur nga krimi. Dhe këtë nuk e them sot. Pse? Ju tha gazetarëve që janë tulur me krimin organizuar në tavolinë? Po. Para një jave, ja ku jemi që të gjithë le ta përgënjeshtrojmë, kemi një foto të kryeministrit shqiptar, i cili ka të gjitha mundësitë për të kuptuar që janë apo s'janë kriminal njerëzit që janë afër tij, që ishte me një njerëz i cili ishte inkriminuar. Apo jo, ka dalë media. Pra, kur kryeministri ka të gjithë mundësinë që mos rri me njerëzit e inkriminuar, i thot gazetarëve, të cilët ata rrin me njerëz të inkriminuar. Pra, ore e para do të mendojmë që a ka vullnet kjo qeveri, a ka vullnet ky kryeminist për të luftuar krimin? Krimi luftohet me vullnet politik. Dhe unë mendoj që nuk e ka vullnetin sepse janë bashkë me krimin dhe krimi ka kapur këto. Peza? Ka një që do të sqarojmë atë keqkuptimin që u kryua në gjenezë të paketës anti-KÇK që ju e përmendët, Koli, në lidhje me fokusin e goditjes, do ishte kundër prokurorëve dhe gjyqtarëve që lironin kriminalët, apo do ishte me objektin dhe subjektin që ka sot. Sigurisht që do të kemi parasysh kontekstin kur u bë shfaqja e parë publike e kryeministit një ditë përpara le të themi tërmetit të 26 nëntorit, kur sapo kishin ndodhur lirimet e para të burgosave me burgim të përjetshëm, që çka në çdo vend demokratik të botës, por jo vetëm, do ishte një skandal i përmasave të jashtëzakonshme dhe aty u theksua më shumë që ka një simbiozë, ka një paralele, ka një ecje mbi dy shina të atyre që janë pjesë e krimit të organizuar dhe një pjesë të vogël, por që po bën një dëm të madh, që janë ende brenda sistemit të drejtësisë, të cilët po i stimulojnë dhe po i japin atyre mundësinë të fitojnë lirinë dhe atëherë kur është komplet e pamundur të jesh i dënuar me burgim përjetshëm dhe të lirohesh vetëm në Shqipëri ndo. Dhe pikërisht kjo është ajo rruga mbi të cilën po ecën lufta kundër disa anti-KÇK-s. Ka bërë Vangjush Dakuja letrat. Tani merroni pak edhe me Vangjush Dakun. Mund të e kupton, mos e bëni retorike banale që vetëm gjykatë prokurorë. Ky është një mekanizëm i tërë që ushqehet nga politika. Kush e ka ushqyer në këtë rast? Mund ta vazhdoj edhe Partia Socialiste, dalë po mos më ndërpret, vetëm një sekond. Pastaj do tu kemi 2 orë do debatojmë. Që na shikojnë tani, jo vetëm gjysmë vërtetash. Tani vërtetën plot në tavolinë. Ashtu. Tani, e vërteta ishte që kjo pjesë pra e fokusit për krimin organizuar, për grupet mafioze, për familjet mafioze, për grupet e strukturuar kriminale, e kështu me radhë, të cilët janë dënuar me vendimin gjyqësor të formës prerë dhe që paratë e tyre rrjedhin nga krimi organizuar dhe nga trafiqet, nga prostitucioni, nga droga dhe çdo lloj tjetër i elementeve të luftës kundër krimit organizuar, do jetë subjekti i saj dhe ata prokuror ose gjyqtar të cilët me koshiencë, e përmendi pak edhe zoti Shameti, duke e ditur që nuk do ta kalojnë dot procesin e vettingut, janë duke bërë qokat e fundit, pasi e dinë që do dalin në sistem dhe do jenë përjetuar për 5 vjet. Këtë nuk kemi dilema te kjo pjesë. Dhe besoj se asnjëri nga ne nuk merr përsipër të jetë me këtë pjesë, me këta element, sado të pakën, por me dëme të mëdha brenda sistemit drejtësisë që ndaj asaj që tha Gjekmarkaj çfarë përgjigje. Dhe për çfarë? Atë, Gjekmarkaj, atë ty a thot Gjekmarkaj vetë dhe herë. Ju thash kontribut për limin këtyre personazhe ka ish kryetari i bashkisë. Tani nëse zoti Gjekmarkaj, nëse ky është një kontribut që përbën shkelje ligjore dhe penale, mund të referoni sistemit të drejtësisë, prokurorisë, gjykatave dhe janë ata që e sqarojnë, nuk e sqarojnë dot këtu në panel. Doja ishte diçka interesante e njëri nga panelistët. Po patjetër, vetëm ajo që thot Gjekmarkaj ka sens tek barazia paraligjit. Pra, sepse skepticizmi ndaj temi moralit të kësaj pakete ligjore, për cilën në parim nuk besoj që ka edhe sondazhi i Zaloshës para dy ditësh e vërtetoi këtë. Pra në kohë 66%, 66 në kohë që mbështetja vetë proposon ishte 55, pra tregon që njerëzit nuk e duan këtë, që tha Blendi me drejt. Pra njerëzit e duan që të luftohet krimi me gjitha mënyrat. Njerëzit duhet që të luftohet krimi, por nuk duan turizëm policor propagandistik. Po pra, duan kështu show, duan dhe ideja është moment 7 vjet në radhë, vetëm 7 ditë Sokol. Kjo pra, 7 vjet ai s'ka bërë. 7 vjet ka mbushur Shqipërinë me kanabis. Ky duhet të jetë një format i cili t'i preket gjithë në mënyrë të pa diskriminuar. Pra,
të gjithë të kalojnë këtë sitën, të gjithë të përballen me këtë situatë. Pa dallim feje, ka hinë edhe ideje. Dhe ngjyrës politike. Po. Okej. Ti jap një përgjigje. Bile bëhet i besueshëm kur e nis nga vetë. Bukur. Ti jap një përgjigje kësaj. Më tepër që ka qenë në akuzë prej 3-4 vitesh. Mund të jap një përgjigje kësaj? Gjatë këtyre ditëve që ka filluar ky operacion, ndoshta Gjekmarkaj, mos e merr Amerikën vetëm atë kur të pëlqet ty. Jo. Japim ti jap disa vetëm kur është Amerika e McCarthy. Kur është Amerika e Barack Obama. Hajde debatojmë. Po ti e ke kundërshtuar tani, mos hap arkivën, sa herë ke kundërshtuar amerikanët. Mund para një javë. Pra mos ta marrim, Amerikën duhet ta marrim total, siç është. Edhe kur na pëlqen dhe kur s'na pëlqen. Po para një javë, para ditë, nuk ka rëndësi. Po e ke kritikuar. Dhe ka thënë demokracia është demokraci pavarësisht çfarë. Mund të jap disa informacione për ditët e para të operacionit. Më intereson me thënë vërtetën çfarë na intereson neve se na e thonë amerikanët. Ka qëndrime për cilat jam dakord me ato që thot ambasada e Shtetit Bashkuar, shumë dakord. Ka qëndrime të cilat nuk i kuptoj, ka qëndrime të cilat nuk jam dakord. Po sigurisht. Po mos nxjerr vetëm ato për cilat je dakord. O pranoje mos e prano. Në këtë rast, edhe është një element plus. Okej. Mund të jap një informacion në lidhje me Peza, fal. S'ka problem. Mund të jap një informacion në lidhje me ditët e para të këtij operacioni, janë 15 persona që kanë bërë vetë deklarimin deri tani mbi bazën e kërkesës të bërë nga operacioni Forca e Lirit dhe OFL-ja. Është bllokuar një resort turistik, një pikë karburanti, 8 banesa banimi, 8 godina banimi, një njësi shërbimi, 3 automjetet të blinduara dhe mijëra metra katror, troje dhe tok ar. Dhe operacionet sigurisht do vazhdojnë çdo ditë. Do vazhdojnë çdo ditë me 1, 2, maksimumi 3 individ, në mënyrë që kaq është dhe kapaciteti përballues i trupës, por nga ana tjetër, duke patur parasysh se janë operacione të cilat kërkojnë shumë angazhim dhe burime, jo vetëm financiare, jo vetëm burime njerëzore, por edhe infrastrukturore, të infrastrukturës hetimore dhe deri në quhen e tyre përpara drejtësisë. Më pas është gjykata, mas pagut është gjykata që do vendosi për ta. E dyta, nisur nga diskutimi panelistëve që po bëj këtu, ne duhet të sqarojmë një gjë, siç sqaruam që kush është fokusi i paketës anti-KÇK, që është goditja burime financiare të zeza, ne duhet të krimit organizuar. Po pra, të krimit organizuar. Ashtu, sqaruam edhe pjesën për trupën që jep vendime haptazi, jashtë logjikës njerëzore, thatë ju, jashtë ligjit, jashtë kushtetutës e kështu me radhë, dhe e treta u përmend ligji i dekriminalizimit. Duhet të kuptojmë një gjë, që për pjesën e njerëzve të cilët merren me angazhime publike, politike, kërkojnë të zgjidhen në pozicione të ndryshma në parlament apo në pushtetin lokal dhe kështu me radhë, ka 2 ligje që funksionojnë. Kjo është gabim, sepse para do të lutem, është gabim. Pse? Të le ta shpjegojmë nga ne. Pse është gabim? Sepse ligjet lidhen me njëra, po di shumë më shumë të thuaj. Ligjet lidhen me njëra tjetrën. Po patjetër. Ai që ndan politikën nga krimi e bën qëllimisht. Politika dhe krimi në Shqipëri janë lidhur bashkë. Po më lër, sidomos në rastet që kemi parë. Dakor, aty po vim, aty po vim. Se unë kam qenë dhe jam partizani i ligjit për dekriminalizimin. E para është për të vënë dhe thjesht po informoj vetëm nga një anë politike. Dhe po informoj kemi një grup njerëz, vetëm një pyetje kam zoti Peza. Do mësuar një njeri i cili nga opozita shqiptare ka qenë inkriminuar dhe ka dalë këto. Mos thuaj të pyetje. Tani, ta japun tani. Se dalin që të gjithë inkriminuar nga Partia Socialiste. Ka dalë po e denoncuat vetë. Të gjithë njerëzit. Nuk është vërtet. Tani, përgjigjja është kjo. Pse kemi një grup, të gjithë bandat, të gjitha mund ta dëgjosh përgjigjen? Ja, lutem, vetë them unë. Po jepra se më ndërpret. Të gjithë njerëzit pyetje më lër tani të jap përgjigjen. Nuk kryet organizata kriminale. Të gjithë njerëzit që kanë kryer veprime kriminale. E kuptova. Mund të të jap një përgjigje ose kanë një lidhje me një njerëz të Partisë Socialiste. Një sekond, mund të të jap një përgjigje. Përgjigjja është kjo. I cili doli ishte rasti që ndodhi më mirë. Apo jo, ishte ky. Tani, përgjigja është kjo. Ishin për pjesë fushatën elektorale të Partisë Socialiste. Përgjigja është kjo. Nga ligji i dekriminalizimit, i cili vazhdon të veprojë edhe në këtë moment që flasim, edhe nesër dhe pas nesër, kur nuk është e njëjta vëmendje siç ka qenë në fillim, ka ndalë jashtë sistemit 660 veta
Nga Partia Socialiste. Jo, absolutisht jo. E ke shumë gabim. E ke shumë gabim. U bë ligji i dekriminalizimit gjatë kohës 2013-2017. U bë ligji i dekriminalizimit. U arritëm që pavarësisht se u bë ligji i dekriminalizimit në 2019. Po më lërë më ta mbaroj logjikën, pastaj më kundërshto. Foti akoma njerëz që edhe një herë. Kjo tregon që duhet ta dias për ligj, nuk duhet ta dias për faktorët kombëtar Shqipëri, duhet ta di që ne kemi drejt të Rama dhe jemi vetëm ne ata të cilët do bëjmë çfarë duam ne. Absolutisht jo. Vetëm sa më shkurtë ndërhyrjet nga të dy. Pikërisht pra. Ajo që po them është që pjesa e politikës dhe të zgjedhurve në gjitha nivelet e pushtetit qendror dhe lokal në Republikën e Shqipërisë rregullohet nëpërmjet dy ligjeve, përfshi edhe ligjet e tjera. Një është ligji i dekriminalizimit, prej cilit kanë dalë jashtë sistemit 660 persona nga gjitha partitë politike, majtas, djathtas në qendër, duke nisur nga partia. Një deputet. Do ta sjell unë nesër listën të detajuar. Do ta sjell unë, ta sjell unë listën të plot. Po e ke pra, e ke me këshilltar lokal, me kryetar bashkish, me deputet edhe kështu me radhë. I ke të gjitha. Përfshi Partinë Demokratike, opozitën, të majtën të djathtë. Në sofistikuar tani. I merrni fëmijët të bandave dhe i vëni listat e deputetëve. Se tani po të respektonim si rishtas në debate, po ne nuk po ndërpresim mirë. Mirë, po më lër tani të kundërshtoj ato që ti mendon se janë fakte. Dhe ajo që po them është që unë të vënë nesër në dispozicion, më jep emailin, e bëjmë dhe publike të 660 personat, sepse i dashur mik, dekriminalizimi, kriminalizimi, anti-KÇK-ja, krimi organizuar, nuk ka ngjyra majtas apo djathtas, roz, blu, kuqe apo jeshile, por ka vetëm një ngjyrë, është i zi. Dhe si till duhet goditur kudo që ai del. E para dhe e dyta, përsa i përket politikës, ka për pjesën pasurore, ka një inspektoriat i lartë i deklarimit të pasurisë dhe të luftës kundër konfliktit të interesit, që funksionon që nga viti 2003 në Shqipëri dhe prej 18 vjetësh, çdo qytetar shqiptar që zgjidhet në një nivel të caktuar është objekt dhe subjekt i këtij inspektoriati dhe këto shkojnë në organet e drejtësisë dhe vetëm vitin e kaluar, po ju them, kanë shkuar mbi 130 zyrtar, të cilët kanë pasur problem. Ky proces vazhdon. Pse nuk u zgjodh forcoj inspektorati e sqarova gjatë që të nxjerrni një përfundim shkurt. Anti-KÇK-ja është kundër burimeve të zeza ekonomike të krimit të organizuar në Shqipëri, kundër grupeve të strukturuar kriminale, familjeve kriminale dhe shumë të radhë. Prandaj mos i ngatërroni. Ka Mu vjen keq që ndarje s'ka pasionin e Fredit, duhet për t'i besuar këtë gjëra, se Fredi vetë nuk i beson, është pjesë e trendit. Po më lër mua se jam këtu, unë flas vetëm gjëra që besoj, ato që si besoj nuk i flas. Si beson se ti ke pasur në parlament KÇK, ka shumë gjëra që mund mos i besoj, por nuk i them. Ato që i them i besoj 100%. Ke kudo në përbashkit, ca ju dolen do të dalin. Po kush e tha që s'ka? Unë të thash 660. Intelektualisht ke vështirë me i besu këtë gjëra, sepse kemi një mazhorancë që rizanin prej 7 vitesh, ka ajo që po qartësoj është të ndajmë njerëzit të kuptojnë ç'është anti-KÇK-ja dhe ç'është ajo që ka të bëjë me goditjen e krimit në pjesën e të zgjedhurve në pushtetin lokal dhe qendror. Ai shumë thjesht, mos i konfundoni kot, mos i ngatërroni. Qartësoni njerëzit, mos i krijoni mjegull. Është makijazh i shëmtuar, domethënë në Okej, ai është mendimi jot, por duhet qartësuar njerëzve se çfarë është dekriminalizimi i politikës dhe çfarë është anti-KÇK-ja kundër krimit të organizuar. Për një muaj kjo fushat propagande, do me thënë e cila është një mishmash nga pikpamja juridike që cenon për mua drejtat me gjithë se deputetit thotë që jo. Të jap argumente dhe pse jo. Ka kodin penal, ka ligjin antimafia, ka institucionet. Kjo KÇK-ja i duhet thjesht një fabulë re politike, do me thënë për të shkëtuar detyrën e cila është njollosur goxha nga bashkëpunimi me krimin këto 7 vite. Dua të sqaroj një gjë. Është krejt e vërtet që ka pasur një sër subjektesh dhe është e pavërtet që kanë qenë të gjithë këto subjekte të ligjit për dekriminalizimin apo pastërtinë e figurës që njihet, dhe të kenë qenë të gjithë nga Partia Socialiste, kjo nuk është e vërtet, pasi ka pas deputet të partive të tjera, nuk po bëj. Po ka pas nga LSI-ja, nga Partia e Çamëve,
Unë po them pa diskutim. Dhe ja më le ta përfundoj. Pra nuk se ju thatë që kanë qenë nga Partia Socialiste. Kjo nuk është kolegët tuaj që ju keni pranuar që të bashkoni intelektualet ta përfundoj. Në parlament Ju thatë që janë nga Partia Socialiste dhe kjo është e pavërtet. Është pavërtet. Sepse ka pas nga subjekte të tjera politike. Ta përfundoj argumentin. Kjo është e para. Deputetët e qeverisë është e pavërtet? Ka mundësi, unë ju dëgjova me vëmendje dhe do të lutesha që të flasim në radhë. E rëndësishme është që të sqarohet që Partia Socialiste është një familje madhe politike. Dakor? Dhe nuk është, do më thënë, është krejt normale, siç ka ndodhur që her pas here të dali subjekte të cilët të jenë subjekti ligjit për dekriminalizimin. E rëndësishme është qëndrimi, përgjegjësia e përpilimit të atij formulari të dekriminalizimit për ato subjekte të cilët duhet i nënshtrohen verifikimit, është personale, është individuale e atij që normale është një rastësi, të lutem ta përfundoj. Jo një fenomen, kjo është fenomen. Janë bërë në 10 personazhe. Ajo që është e rëndësishme është që Partia Socialiste ka mbajtur për herë qëndrim nëse kanë dalë të dhëna të reme të pasqyruara nga ata individ të caktuar dhe kjo është e dukshme. Unë jam, shiko, Adnor, nëse më lejon, se unë përdor gjithmonë një anekdotë që thuhet edhe anglezët, edhe gjermanët nuk i hedhin plerët nga dritarja. Por për arsye të ndryshme, anglezët nuk i hedhin për common sense, se thonë po i holla unë i hedhin dhe tjerët, ndërkohë që gjermanët nuk i hedhin se kanë frikë nga ligji. Tani unë e kuptoj logjikën tuaj. Ju thoni edhe jo vetëm kaq. Të sqaroj dhe një gjë teknikisht. Ju thoni është ligji dekriminalizimit. Ne si subjekt politik, jam dakord. Fredi pak më herët tha, kryeministri tha ka informacion ta mbyll se nuk është ky thelbi. Tani jo, po unë po them diçka tjetër. Sepse këtu po sqarohet të pjesën e vullnetit, sqarohet dhe pjesa e moralit kur doni të reklamoni anti-KCK. Pra ideja është, jam dakord me Fredi që thotë, kjo është ligji e 660. Po, pse ju ja leni në dorë ligjit? Një mazhorancë ka dhe morale. Po të tregoj edhe pjesën i parandalon vetë ta t'i afrohen asaj edhe pjesën formale edhe procedurale. Unë jam dakord që përgjegjësia është individuale. Jam dakord që ka boshllëqe dhe ligji dekriminalizimit. Po unë flas për vullnetin politik, sepse po të tregoni që keni vullnet politik për këtë. Vullneti politik është ky dhe besimi për masa të tilla ekstreme, por të nevojshme si anti-KCK-ja, shtohet. Pa diskutim. Dhe besoj kolegët këtu po ju kundërshtojnë, kjo pjesa. Unë ju siguroj që është në vullnetin e Partisë Socialiste që të ketë njerëzit më të mirë që të përfaqësojnë në të gjitha nivelet. Por dua t'ju sqaroj një gjë teknikisht, që maksimumi i verifikimit që ne si subjekt politik mund të bëjmë është brenda vendit, sepse i kemi mundësitë edhe zyrtarisht ta bëjmë. Ndërsa për historira të ndodhura jashtë shtetit, si të kërkosh gjithë për në kash dhe më besoni, këtë ja u them teknikisht periudhë tranzicioni, ka shumë veta që për ta kanë pasur aksidente e tjera. E rëndësishme është që ne kemi mbajtur qëndrim në çdo rast që një individ i cili ka përfaqësuar Partinë Socialiste ka paraqitur të dhënat rreme dhe dua ta mbyll këtë pjesën e dekriminalizimit. Ju pash që në fjalën tuaj ishit shumë skeptik lidhur me rolin e përcaktuar të policisë shtetit, të ministrit brendshëm apo drejtorit përgjithshëm policisë tek akti normativ. Unë mundohem të jem garantistë në drejtimin e tyrezave të tilla. Po unë po them, unë kur e them, mos më merr mua. Unë jam thjesht përcjellsi i një shqetësimi që ekziston. Kryeministri i Parlamentit thotë që gazetarët janë me krimin, televizionet me krimin, opozita me krimin, tani ky që e ka mbush vendin të 7 vjet me kriminal në parlament, në bashkitë e vetë është me krim. E kupton? Kjo është këndvështrimi juaj. Ajo që unë e shoh nga këndvështrimi i vendi duke këtij lidhur me krimin të 7 vite, i akuzon se njerëzit shfaqsin krimin. I dashur Agron, 2011 kryeministri asaj kohe më akuzoi për puçist. Kërkoi tabulatet e telefonave të mia. Pra, do isha përballur unë dhe kolegët e mi me një komision hetimor. Çfarë do të thotë kjo? Ta them unë. E di kush është krahasimi? Mendon se jam dakord me këtë? Jo, nuk jam unë gjykatë si yt më Agron. Unë nuk jam gjykatë si yt dhe as nuk pranoj që të kemë gjykatës një politikan. Ajo që unë shumë rritet egoja për shërbim mbi analizën tavolinë. Ndryshe nga ty Agron,
Unë dua që kur kryeministri i vendit të flasi, të thot me fakte, më zotëri. Mos na fusi të gjithëve në një kazan. Kjo është ideja, dhe mos fusi as gjithë politikanët në një kazan, dhe as gjithë kriminalët në një kazan. Po se ka seriozisht, e din vetë që Genia është ndërgjegjshëm. Më dakord, ti je komentator në tavolin dhe mund ta bësh, unë nuk e bëj dot. Unë po të them, momentin që unë jam kriminal apo lidhem me kriminalët, mos e thuaj përgjithësi, thuaj me emër dhe mbi emër. Thuaj me emër dhe mbi emër, thuaj me emër dhe mbi emër. Ka kolegë që me drejt kanë thonë veting edhe media, bëje këtë vetingun. Po mos i përfshit gjithë me një emër. Sepse është ofenduese për profesionin tonë. Unë kam 30 vjetë profesion, Fredi gjithashtu. Po flas si ne më të vjetrit, pasi ju jeni pak më të ri. Po ne kemi 30 vjetë profesion. Kupton, na thuaj atëherë, na thuaj ku jemi. A, nuk kemi ne. Është tjetër, thuaj emrin aty tjetrit. Çoje veja aty shiritin. Kupton? Po mos ja vesh shiritën e verë në gojë gazetarëve. Ky është shqetësimi im. Ky është ai që kam. Përgjigjen gazetarët janë ata që po japon dështore. Jo të gjithëve. Përgjigjen sa na takon ne e dham dhe qëndrimi jonë që ai qartë. Nëse ju duhet më shumë, nuk kemi pse t'i ajmë minuta emisioni, e thret kryeministrin si në televizion, bërë emision dhe ta përfundoj argumentin. Pra, ka skepticizëm mbi rolin e policisë, të ministrit brendshëm apo të drejtorit përgjithshëm policisë. Ju siguroj që kjo si strukturë, pra OFL-ja, është komplementare dhe është levë e veprimtarisë së pakut. Mund ta bazojmë besimin tek siguria i dashur. Ta përfundoj. Dhe po themi... Unë duhet ta bazoj tek institucioni. Më thuaj ti si jurist, nuk do ishte më normale që ky komitet të drejtohej nga prokurori i përgjithshëm? E dëgjova zotin Gjekmarkaj, tha ka implikime të drejta. Jo, Argoni shubirës politik. Po, e tha Shimajdari, ish prokurori i nderuar. Dhe tha, do të shmangeshin keq kuptimet, dhe do të ishim më afër temi sensitivor, nëse këtë e drejton prokurori i përgjithshëm, i cili dhe në rolin aktual është administrator. Ta sqaroj. Nuk mundet ta drejtoj prokurori zoti Gjekmarkaj. Ja, t'ja u sqaroj unë. Pse jo kundërkombëtarët edhe sot thanë spaku. Me ligjin antimafia është spaku i autorizuar. Dërsa prokurori i përgjithshëm është vetëm zoti Gjekmarkaj. Ju lutem, që të mos e bëjmë dyshe, po pra të flasim me radhë, të dëgjojmë. Është tjetër fusha e veprimtarisë prokurorit përgjithshëm dhe prokurorisë civile, në thonjza, dhe tjetër fusha e veprimtarisë. A ka rol administruesi i komitet? Ky komitet është koordinuesi politikave, nuk ka drejtim logjistik procedural. Drejtuesi është ministri i brendshëm apo? Po pra, është tu bëhet politik penale, nuk ka rol ekzekutiv. Është administrativ? Po jo, pra nuk merr as ky komitet nuk merr asnjë vendim, asnjë pozicioni drejtuesi i ministrit të brendshëm. A është administrativ? Është merr dhe e drejton politikat antikrim, pra nuk ka rol ekzekutiv, nuk vjer akt ky komitet. Dakor? Dhe policia e shtetit në të gjitha rastet kur ka të dhëna për dënime, pra për vendime penale të dhëna nga gjykatat e huaja apo gjykatat shqiptare, ja referon dosjen e plotësuar me të identifikuar dhe pasurit e pronat që ka një person, një individ apo një grup i caktuar individësh, prokurorit të spakut i cili bën verifikimet e veta dhe sipas rastit i kërkon gjykatës speciale. Ti po flet teknikisht dhe po anon të kap instinkti juristit. Kurse tani unë po të pres si nuk i shkelin të drejtat e njeriut, as individi. Në imazh, në perceptim, i nështrohet shqyrtimi drejtësor. Në perceptimin përgjithshëm nuk fus në përgjim ke do në këtë vend. Po i mos ka lidhje si do përfundoj kjo. Kjo fushata për një muaj mbaron, se këtë me fushata e ka Edi Rama. Kjo është pra. Pastaj do përfundoj të përgjoj opozitën në shkollë, në lejë, si perceptor. Drejtori lokal, drejtori përgjithshëm që janë leva politike të gjithë ministrit brendshëm, ministrit. Ky është perceptimi. Se policia është shkatruar në këtë bërë ideologjike dhe politike. Në këtë Si s'ka një vërtet. I kanë thënë mediat ka 2 javë që japin platformën e plotë të KQK-s nën për nën. Edhe del që drejtori i përgjithshëm i policisë ka drejt vënë përgjim për dyshime. Po flasim për sot kjo është rënje e shtetit demokratik.
Suspendimi i lirive ndodh në gjendje lufte. Policia e ka, me thënë vërtetën, e ka pas atë drejt. Ja drejt e jep gjykata. Sot që po flasim Për përgjime paraprake bën policia ka pas bërë gjithmonë. Tjetër gjë që autorizimin është absolutisht që po dhe duhet konfirmimi nga prokuroria dhe nga gjykata. Që pret dhe pret kuptim Në asnjë rast nuk mund të procedohet pa miratim të prokurorit dhe të gjykatës. Ju siguroj teknikisht. Çdo lloj mase që ka të bëjë me liritë e drejtat individuale të personit. Akti normativ juridik i plot. Sot që po flasim kemi që të flasim mbi bazën. Akti normativ i fundit është ajo që thotë edhe Gjekmarkaj, që drejtori i policisë shtetit dhe drejtorët rajonal të çdo qarku që janë në Shqipëri nuk kanë nevojë më, dhe këtë ta theksojmë sepse është e vërtet, nuk kanë më nevojë për të marrë as autorizim as nga prokurori, në rastet e flagrantë, as nga gjyqtari. Është është e pavërtetë. Nuk është e pavërtetë. Jo, një sekond. Ja, u sqaroj. Agro, nuk është e vërtet për ty, po ka njerëz që duhen të binden dhe ta dëgjojnë dhe versionet. Po drejtori është përdorur politikisht. Drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit. Nuk po i jap emër drejtori apo nëndrejtori. Unë po them policia a mund të përgjojë me këtë paketë të hynë jetën private për një dyshim. Patjetër që po. a mund të patjetër që po ta pyes dhe unë vendin? Ta pyes dhe unë? Atëherë, pra, ju thoni këtë. Atëherë po them që je iniciatori i saj. Unë po të them që po më flas. thuaj, mund të përgjojë policia mbaz aktit normativ pa lejen, kur them përgjim, Pa leje prokurorit. pa lejen, jo përgjim para ambientale. Akti normativ me përgjimet, sepse nuk ka veprimtari procedurale penale. Flasim për veprimtari civile që i çohet një njoftim atij personit i cili është dënuar dhe ka dosjen policia e shtetit ose hetuar, ose është në hetim, po për vetëm për një grup të caktuar veprash që janë veprat 27 ato veprat më të rënda penale. Dakor. Dhe i thuhet kemi këto të dhëna që ti je dënuar për këtë vepër penale dhe në bazë të ligjit antimafia edhe aktit normativ bashkërisht je i detyruar që brenda këtij afatit të paraqesësh provat për pasuritë që kanë. Se pasuritë nga ana tjetër i ka bërë gati drejtoria e përgjithshme e policisë, që ka bërë hetimet pasurore. Atëherë po hetim pasuror, nuk është hetim penal dhe nuk ka fjalë për përgjime. Po pse tash tranzicioni ka qenë i gjatë. Kam pas shumë vete që kanë pas aksidente në jetën e tyre. Tani, me këtë akt normativ, a përgjohen politikan, po në asnjë mënyrë, pronar mediash, biznesmen, kjo është legjendë gazetar, dhe nuk ka asnjë lloj lidhje me aktin normativ. Ta bëj pak pyetjen këto? Po. Atëherë, në bazë të aktit normativ, se Fredi më pa, politikan, pronar mediash, biznesmen, gazetar, të cilët nuk figurojnë të dënuar apo të hetuar në ato listën e 27 veprave penale, janë objekt përgjimesh? Ja u sqaroj unë. Me aktin, të lutem. Të tjerët po, ama. Asnjë e para e punës nuk ka. Ai që është jetuar nuk është kriminal. Jo me aktin normativ. Te akti normativ Te akti normativ nuk bëhet fjalë as për përgjime as. Pra, janë veprimtari parandaluese thuhet. Pra, të karakterit, pra masa parandaluese, pra ndryshe nga ajo që Kodi i Procedurës Penale ka si shprehje që kemi masa të sigurimit personal apo pasuror, këtu kemi masa parandaluese me karakter personal, që këtyre personave që janë të dënuar për krim të organizuar mund t'ju bëhet bllokimi i pasaportës nga 60 ditë deri 1 vit maksimumi, mund t'ju bëhet ndalimi për të qëndruar në një vend caktuar i përkohshëm apo për të ikur në një vend caktuar, që janë masa të parandaluese personale, ka masa të parandaluese pasurore ku përfshihet sekuestrimi i cili është preventiv apo konservativ, dhe kemi masat parandaluese me karakter ekonomik, që është gjë më e rëndësishme dhe më ajo për të përshëndetur nga ky akt normativ me fuqinë e ligjit, i cili bën fjalë, pra te pjesa e tretë janë masat parandaluese me karakter ekonomik, që edhe kur këta persona, një individ apo një grup individësh, apo kompanitë e tyre, pra personat juridik, të cilat janë në pronësi pjesërisht apo plotësisht nga këta individ,
të ndalohen në mënyrë kategorike që të përdorin para publike, pra PPP, tendera, koncensione apo gjithçka tjetër, apo edhe nëse kanë pas marrë, që pezullohen automatikisht ato licenca, apo tendera, apo mjetet të cilat kanë të bëjnë me parat publike. Kjo është gjëja më e rëndësishme që një herë mirë, domethënë të duhet shkojmë publicitet, duhet shkojmë publicitet, fakt debati për KÇK as filloi këtu dhe as do mbaroj sonte, por do kthehemi pjesë e dytë flasim për një tjetër veprim, temi iniciativë ligjore të votuar sot në Kuvendin e Shqipërisë, por sigurisht ka një sfond të thellë politik. Pikërisht atë të dekreteve, procedura për kalimin e dekreteve. Si që thash, një nisëm ligjore që ka hequr, me sa duket, ujë nga akuariumi i presidentit, pra peshku është pa ujë në akuarium, por ndërkohë presidenti ka shpërthyer sot pas dite në një intervistë në Euronews Albania, ku sigurisht ka ngritur tonet dhe ka rritur temperaturën politike në vend. Rikthehemi pas pak. Rikthehemi në RealStory. Atëherë flasim për një tjetër zhvillim të rëndësishëm. Po nis me zoti Shameti, me që ju e keni votuar sot këtë si deputet. Atëherë çfarë është ligji për temi ndryshimin e procedurave të hyrjes fuqi dekreteve dhe arsyet pse e ndërmorët të nisëm? Kanë qenë dy nisma. Kjo e ndryshim në ligjin për gjykatën kushtetuese dhe ndryshim në ligjin për statusin e magjistratëve. Ky gjykatës kushtetuese si ndryshim ka vetëm këtë të organizimit ceremonisë së betimit dhe të antarëve të gjykatës kushtetuese. Kurse te ligji për statusin e magjistratëve kanë qenë dy pika që sigurisht e sqarova. Nga një anë është betimi i gjithë magjistratëve të tjerë dhe organizimi i ceremonisë së betimit, i cili nuk ishte trajtuar siç duhet te ligjet organike. Në fakt i pash sot disa magjistratë që betuan. Ju them, dhe nga një anë dhe ndërhyrja e dytë ishte ajo e kompetencave të inspektorit lartë të drejtësisë për të kërkuar pezullimin e menjëhershëm të magjistratit në rastin e një shkelje të rëndë dhe të dukshme disiplinore. Qëllimi i reformës në drejtësi në vetvete, përveç asaj që e sqaruam pak më parë, për forcimin e shtetit drejtës, riformatimin edhe ristrukturimin e tërë trupës gjyqësore dhe rritjen e besimit të opinionit të publikut tek organet e reja drejtësisë, parashikohente në vetvete dhe mekanizma zhbllokues që të mos kishim ngërçe që më së shumti politika apo kushdo tjetër të bënte bllokimin edhe ngërçe artificiale në konstituimin. Pra edhe nëse parlamenti nuk nëmerret në votim, pasi në momentin e caktuar dhe në fushi vet. Dhe ju siguroj që nuk ishte asnjë personale, pra nuk ishte një operacion kundër presidentit Republikës nga ana e majorancës, aq më tepër që kemi të bëjmë me një ligj organik që kërkonte 84 vota me pakta. Unë jam shumë i kënaqur sot edhe si nismëtar për të dyja ligjet që ato u kaluan dhe e quaj të përfunduar si mision këtë të kompletimit të dyja. Fryma e paraqitjes së kësaj nisme ishte që duke ditur dhe rëndësinë që vetë Shqipëria apo dhe ndërkombëtarët kanë parasysh rezolutën e Bundestagut gjerman që një nga dy kushtet që vendoste për çeljen e negociatave për Shqipërinë ishte kompletimi i trupës së gjykatës kushtetuese nga një anë dhe gjykatës lartë dhe kompletimi i procesit të reformës zgjedhore nga ana tjetër. Ishte e papranueshme ajo që ndodhi në rastin e zonjës Vorpsi si antare e gjykatës kushtetuese, shmangja, ikja e Presidentit Republikës nga detyrimi kushtetues për të organizuar ceremoninë e betimit dhe kompletimin e procedurës për fillimin e detyrës nga zonja Vorpsi. Pra, duhet përherë një arsye, një shkak apo një rast specifik për të shikuar dhe për të parë që ka boshllëk, ka vakum që mund të sillte. Tani para se ja fjalën Blendi, vetëm një pyetje kam unë. Me këtë ndryshim që ju bët, praktikisht nuk ka më ngërç. Po praktikisht kandidatura e zonjës Vorpsi vdiq. Nuk është kështu.
Ne presim opinionin e Komisionit të Venecias. Në gjuhën origjinale që kemi paraqitur në nismën tonë, parashikoj që mund të jepnim dhe fuqi përpavepruese. Ti e kupton çfarë po them? Se kjo në sens logjik do të thotë ti po bën këtë, po ndryshon këtë, dhe çka ka qenë përpara iku. Ne në variantin origjinal kemi dashur të jepnim ligjit fuqi përpavepruese. Pastaj kemi hequr dorën. Komisionin e ligjeve dhe sot në Kuvend nuk u votuan në dy që jepte fuqi përpavepruese edhe për rastin e zonjës Vorci. Këtë po them, zonjës Vorci. Dhe jo, nuk ka përfunduar sepse ne presim nesër, jo më larg se nesër, ne kemi takim me Komisionin e Venecias për të dyja këto çështje, u bë takimi me grupin përkatës për ligjin anti-shpifje, paketën anti-shpifje nga njëra, dhe nesër kemi takim me përfaqësuesit e Komisionit Venecias për këtë çështje. Pra, që do shprehet, do t'japi një opinion në lidhje me veprimtarinë kushtetuese të Presidentit Republikës, pikë të cilën e kemi shtuar dhe në Komisionin Hetimor për Presidentin e Republikës, dhe do t'japi një opinion përfundimtar se si do të zgjidhet kjo çështje. Sa i takon amendimit që ne i bëm ligjit për organizimin dhe funksionimin e Gjykatës Kushtetuese, që bëjmë të mundur që antari i zgjedhur i Gjykatës Kushtetuese në mungesë të organizimit ceremonisë betimit nga anaj Presidentit Republikës brenda 10 ditëve, ai mund ta dorëzojë me shkrim betimin dhe quhet e kryer pjesa ceremoniale, protokollare e karakterit ceremonisë betimit. Dua të sqaroj një gjë për ju dhe për gjithë opinionin publik, që nuk është fantazia imja personale, as e dy kolegëve të mi të nderuar, Hyseni dhe Leka, që jemi bashkë iniciues të kësaj nisme, është praktikë e Komisionit të Venecias në rastin e Ukrainës të vitit 2006. Dhe është mota ajo gjuhë që opinioni i Venecias ka parashikuar në atë rast dhe që vlen të përdoret gjerësisht nga gjithë vendet pjesëmarrëse. Po, Blendi? Tani, ajo që duhet parë me vëmendje është që të gjithë ne e dimë që në demokraci pushtetet janë të ndara. Pra politika është shumë më mirë që t'i mbajë duart larg gjyqësorit edhe të gjitha aspektet e tjera. Ajo që kemi parë në historia e fundit, e cila ka ardhur nëpërmjet një projektligji i cili është propozuar nga parafolqe dhe një grup tjetër, janë që tek ligji specifik është që Presidenti i jepet 10 ditë kohë për të thirrur antarën e Gjykatës Kushtetuese që do të jetë nesër gjyqtar i Gjykatës Kushtetuese për të betuar. Në rast se kjo nuk konsumohet, pastaj jepet e drejta X-it apo Y-it, cilët çfarë bëjnë? Për herë të parë është parë, nuk është parë më përpara. Shkojnë te noteri, se kështu është parë, tek privati thot terma ligjit për herë të parë, dhe e marrin atje betohen, po tek privati thot, e thot në term, e thot te privati. Tek publik apo privat thot. Jo, e thot publik apo privat. Po s'është unë kam hartuar vetë. Po s'është. E shohim këtu, apo do dy. Po thot publiku dhe privati, pastaj publiku dhe privati, dhe çfarë bën? Shkon tek noteri dhe thotë që i betohen përpara këtij privati, do të sqaroj një gjë, zoti Balla. Ja çojmë me post Gjykatës Kushtetuese, thotë edhe emërimet që më kanë dhënë atje bën ata Gjykatës Kushtetuese. Tani ç'është shikohet këtë pjesë? Shikohet që kemi dy akte, dy projektligje, ta mbaroj, lutem, sepse jo të sqaroj edhe çka që nuk është vetëm për Gjykatën Kushtetuese, është për prokurorin e përgjithshëm, është dhe për gjithë magjistratët. Se çmendet dhe Kuvendi që nuk e voton prokurorin e përgjithshëm, zgjidhet i parë që është në listë dhe nuk i bën ceremoninë e betimit për 10 ditë. Shikohet që në një mënyrë apo në një tjetër, unë do të shikoj pjesën e Inspektoratit të Lartë Drejtësisë. Çfarë ndodh? Inspektorin e lartë drejtësisë, kush e zgjedh? Zoti Shametaj, e zgjedh apo jo Parlamenti? Jemi dakord? Jo, është Këshilli i Emërimeve në Drejtësi. Tani unë po them vetëm këtë. Në rastin e Parlamentit dhe në rastet e gjithë postet që janë Inspektori i lartë i drejtësisë, KED-ja apo Këshilli i lartë i prokurorisë, janë të gjithë postet të cilat në fund fare kanë një, sepse ne jetojmë këtu dhe nuk është mund të themi tani që të mbyllim sytë dhe të themi që vemi shamin kokë dhe nuk e dim. Janë të gjitha postet të cilat kanë një mbështetje politike nga pas. Dhe ajo që duhet të shikojë unë është që nuk do ta paraqikojmë këtë rast. Për formulën kanë rënë dakord gjitha palët. Gjithë dakord. Unë nuk do të paraqikoj këtë rast, por duhet të them që në të gjitha rastet njerëz të cilëve i jepet mundësia e subjektivizmit. Pra në rastet caktuara kemi disa terma në ligj ose në projektligjin e caktuar. Unë i përgëzoj për punën që kanë bërë 3 deputetët që janë në rastin tillë, por duhet të them që në të treja kemi disa terma që themi kur ka besimin ose kur mendon që ka besimin e nevojshëm për ndërhyrje. Inspektori i lartë i drejtësisë. Pra, do ma shpjegojmë kur ka besimin e nevojshëm ky njeri për ndërhyrje dhe themi në rastet e caktuara që ndërhyjnë në prokurorë, gjyqtarë të tjerë. Unë doja të linim tek çështja e dekreteve, lutem, sepse ajo është çështja e organizimit ceremonisë betimit. Kjo vlen edhe për ministrat? Jo, s'është për ministrat, nuk është për gjyqtarëve. Kemi nga një ran, pra, është prekur ligji për organizimin e Gjykatës Kushtetuese pasi aty bëhet fjalë për
antarët e Gjykatës Kushtetuese. Pra, nuk cënohet e drejta kushtetuese e Presidentit Republikës për të organizuar ceremoninë e betimit. Por ne kemi hequr ngërçin një herë mirë, si te ky ashtu dhe te magjistratë të tjerë që do t'ja sqaroj, që nëse Presidenti Republikës nuk e kryen këtë detyrim kushtetues, siç ishte rasti që ju paraqita rasti i zonjës Vorpsi, atëherë automatikisht brenda 10 ditëve ai antari i zgjedhur i Gjykatës Kushtetuese e dorëzon me shkrim dhe Presidentit Republikës, dhe Parlamentit, dhe Këshillit Emërimeve në Drejtësi, dhe Ky është ligji, megjithëse shoh një lapsus atë keni vënë vitin 2000, ta ishte vitin fillimi ndryshimi është ligji origjinal, ligji organik i funksionimit të Gjykatës Kushtetuese. Pra, në të gjitha këto raste, antari organizon ceremoninë e betimit jo më vonë se 10 ditë. Nëse antari i Gjykatës nuk thirret të bërë betimin, pas përfundimit ja e kryen betimin në formë shkurt dhe ja dërgon Presidentit etj. Këtu prapë kjo nuk shmang probleme, se prapë shmang njëre mirë. Po prapë, nëse brenda 10 ditësh. Prapë ju votoni Arta Vorpsi, prapë ai dekreton Xhafari. Jo. Momenti kur ne nuk kemi gjykatë kushtetuese. Është Këshilli i Emërimeve në Drejtësi. Shumica e gjykatave nuk funksionojnë në Shqipëri. Unë mendoj që është rasti tipik. Është shumë e shpejtë dhe shumë e parakoshme që të merren vendime të cilat nuk kanë mënyrë interpretimi ose nuk kanë, ore, menduam 4 veta, e propozuam, u votuam parlament dhe mbaroi ligji. Tani, ore, ka këtu në Shqipëri disa njerëz tjetër që do të mendojnë dhe do të japin një mendim juridik, po ka, në rasti kur nuk kemi gjykatë kushtetuese, nuk e kemi këtë mundësi. Po çfarë duhet bëj parlamenti, mos bëhet si ligj ndërkohë? Jo, unë nuk po them që mos bëhet si ligj. Unë mendoj që të gjitha ligjet. Pra çfarë propozoni, se kjo është ideja. Se kritikat i bën agroni. Ndërhyn. Ju si të gjitha ligjet. Unë mendoj që të gjitha jo, them agroni si opinionist. Unë mendoj që të gjitha ligjet zoti Balla, të cilat janë bërë për ju si opozitë duhet thoni, për shembull, po ti isha unë opozita, do thoja, okay, tani bëjmë presion publik dhe themi nuk po merremi fare me qëllimin që ju mund keni për të futur në kontroll gjykatën kushtetuese, s'po merremi fare për këtë. Por në këto kushte kur jemi, kur nuk ka gjykatë kushtetuese, unë do thoja, ligjet organike, jo. Unë mendoj që të gjitha ligjet që janë bërë këto kohë. Unë këtë do propozoja po tisha opozitë. Do thoja, ligje organike, jo, pse sepse nuk i kontestojmë dot diku tjetër. Kurse ligje me shumicë thjeshtë, ato janë mazhorancë, ato përndryshe pastaj në parlamentin. Këto janë ligjet të cilat për mendimin tim synojnë kanë një synim politik të qartë mazhorancës. Kush është synimi politik i qartë i mazhorancës? E para për të pasur një kontroll më të qartë dhe për të ushtruar një presion më të qartë ndaj gjyqësorit, ndaj një pushteti i cili në një vend demokratik do të ishte i ndarë. Presidenti jo thoni ju? Unë dua të sqaroj edhe diçka, zoti Balla. Po pse e them këto? Sepse në rastin ja ta mbaroj. Në rastin e projektligjit të dytë, në pikën 8 renditës që sot në Kumendin e Republikës së Shqipërisë, që ishte në pjesën e inspektorit lartë drejtësisë, në të gjitha po të shikoni, të gjitha ndryshimet që bëjnë, japin një mundësi më të madhe subjektivizmit. Ne ajo që ne duhet shmangim këtë rast është të shmangim subjektivizmin ne aktorëve të ndryshëm ose subjekteve të ndryshme për ndërhyrje në mënyrë personale. Pse? Sepse unë do të them rastin konkret. Nesër tekat e Ramës që jep një vendim kundër një X-it Partisë Socialiste dhe e sul inspektorin lart të ILD-s, inspektorin lartë drejtësisë, edhe sul kundër gjyqtarit dhe për prokurorit. A ka më gjyqtar dhe prokuror Republikën e Shqipërisë i cili mund të japë një vendim sot kundër qeverisë? Asnjë. Dhe nuk ka për të pasur. Pse? Sepse janë të gjithë të kontrolluar nga ky ligj dhe nga projektligjet të cilat po na dalin. Ore, ne jemi vetëm një vend që në 4 javë të cilat do të punojë parlamenti, nxjerrim 20 projektligje. Tani ku ka gjithë profesorët tuaj në Shqipëri? Agron. Shiko, personalisht nuk më shqetëson fare fati i individit i Gjërmeta, po institucioni i Presidentit Republikës dhe Kushtetuta më shqetësojnë si qytetarë të këtij vendit. Dhe të dyja janë në atak, praktikisht janë në sulm të kësaj mazhorancë. Kushtetuta sot, me konkretisht Neni, cili është apostafat me asë kulturë juridike sa ka mund 129 me një fjali që gjyqtari i Gjykatës Kushtetuese fillon punën pasi kryen betimin para Presidentit të Republikës, edhe institucioni i Presidentës, sepse për hir të vërtetës ju ka bërë rezistencë për çështjen e Gjykatës Kushtetuese për mos ta kapur, për që mos marr kontrollin total. Kjo që ndodh sot praktikisht me këtë është një turprim që i bëhet dekorit të shtetit, është një zhveshje e tij nga gati deri në kufit e banalitetit. Çuditë këto mbarojnë, besoj do kemi edhe të tjera. Nuk është habi që një ditë të votojnë një ligj me 84 vota, sepse opozitën e re kanë aleatët në parlament plot që t'i heqin, t'ja bëjnë makinë Gjermetës nga 4 goma me 2 goma, fjala bie. Mund ndodhin nga gjithë këto gjëra. Nëse Ilir Meta, ndërkohë po. Prit, ta mbaroj unë. Ta s'kem mbaroj, fal, ta s'kem mbaroj.
Në këtë kontekst, kjo nuk është kaq e thjeshtë, nuk është çështje ngërshi. Kjo është për ta kapur gjykatën kushtetuese, domethënë për dominuar çfarë ka mbetur pa dominuar nga reforma në drejtësi, nëse diçka i ka dalë jashtë kontrollit mazhorancës, por themelore në këtë rast është gjykata kushtetuese, e cila do jap vendime themelore për ecurinë politike të vendit, do jap vendime për zgjedhjet lokale. Dakor, me që ti the që nuk të shqetëson fati personali i Ilir Metës, turpërimi i presidentit si institucion. Sepse këta po e turprojnë presidentin si po i heqin ditë për ditë nga një kompetencë. Vetëm më kështu shpreh që thotë njeriu pas moshës 40 vjeç është përgjegjës për surrat në veta gron. Kështu që presidenti është mbi 50, kështu që dita mbroj i dinjitetin e vet. Presidenti jo Ilir Meta, ti ndajmë gjërat. Presidenti i Republikës si institucion. Jo, është çështje personale. Jo, patjetër s'ka si të ndaj. Turprimi që i bëhet presidentit të Republikës më shqetëson si qytetar i vendit. Tash po ta bëj pyetjen e ti veja emrin vet. Dash Ilir Meta, dash presidenti, zgjidhe vetë që është. Për mua s'ka një diferencë. Pse? Qëndrimi me zor mori një shembull Ukrainë e cila është një vend jo, me zor, ai është presidenti i njohur dhe ka opinion Venecës. Ndodh kjo më zotëri një vend në Europë. Pra në Ukrainë. Ka një vend tjetër në Europë. Se ti se më mirë se Ukraina sot. Kështu që përjashto luftën. Ukraina është në luftë, përjashto luftën. Edhe ato poezitë e Rama, tani të them ti je vetë thellë, je bindur totalisht që ajo që bëri Presidenti i Republikës, që e la ka përcente një afat, e la parlamentin të zgjidhte një antar, dhe pastaj ndërhyri dhe zgjodhi vetë një antar tjetër duke e futur në vend të asaj, ndërkohë që personi i zgjedhur ishte personi më i votuar në listën e antarëve për gjykatë kushtetuese. Je i bindur që presidenti ishte totalisht politikisht i ndershëm në aktin e tij? Shikoni, jam i bindur një gjë që Presidenti i Republikës, pavarësisht nga analiza, se ku politikisht kjo analizë ku mund të ketë mund të hajë debat juridik. Por nga pikpamja politikisht mendoj që atëherë politikisht mendoj që Presidenti i Republikës ka bërë gjën e duhur duke bërë rezistencë kapjes së gjykatës kushtetuese. Qoftë edhe duke shkel kushtetutin. Nuk e di ne ka shkel kushtetutin, unë mendoj që ai ka mbrojtur ose të ta qoftë edhe nëse shkel kushtetutin, pavarësinë relative të gjykatës kushtetuese. Okej, po ai që doja të sqaroja është kjo që Presidenti i Republikës nuk ishte hequr kompetenca për të zhvilluar ceremoninë e betimit. Pra ju thoni që ndaluat që ai të fusi duar tek antarët e Presidenti nuk është shprekur siç e ka pasur kompetencën për ta bërë ceremoninë si tani. Por ju bëni figurë letrare, nuk të ndërprerë. Ju stoni buzlanë për Gjekmarkaj, nuk të ndërprerë lëre të flasin tani. Sa e Fredi ti ndërhyr. Lëre tani ta mbaroj. Nuk të ndërhyr kur po lash me fort pesë. Ju bëni figurë letrare. Fredin tash se Adnorin e le. Ju bëni figurë letrare dhe thatë që tek akuariumi i peshkut të presidentit u tha ujë. Nuk e hoqëm ujë. Ky ishte rasti kur peshku piu ujë. Pra, peshku e piu ujë. E piu të gjithin? E piu të gjithë ujën. Dhe në këtë moment, pse e piu ujën Presidenti i Republikës? E piu sepse ai antari i gjykatës kushtetuese që do zgjidhej nuk i garantonte atij nesër nga shkarkimi për shkak të procesit hetimor parlamentar që po zhvillohet në Kuvendin e Shqipërisë, që nuk do shkarkohej nga gjykata kushtetuese dhe donte të emëronte pikërisht antarin e gjykatës kushtetuese që ai ishte 100% i garantuar që do votonte sipas interesave të Presidentit të Republikës. Dhe në këtë rast, i sekond, sepse shkeli kushtetutën tek ato Xhaferllari do të votonte. Shkeli kushtetutën, sepse kështu i bishë në kosisht dini që Arta Vorpsi do të votonte për shkarkimin e tij. Absolutisht jo. Ne po flasim, po analizojmë presidentin. Dhe Presidenti i Republikës në këtë rast e tejkaloi, siç e përmendët dhe ju pak më parë, kohën fizike të tij për të bërë ceremoninë e botimit. Dhe pikërisht për të mos ndodhur më një ngreç i tillë, u bë një ndërhyrje juridike, parlamentare, ligjore nga mazhoranca, kur Presidenti i Republikës e futi institucionin në ngërç politik për qëllime dhe interesa vetjake personale. Ja, dhe diçka, të sqaroj diçka, se është shumë, zoti Gjekmarkaj. Dua të sqaroj një gjë që ne si nismëtar të këtij ndryshimi që u bën ligjin organik, nuk e menduam, e zbardhëm dhe e miratuam direkt në Kuvendin e Republikës Shqipërisë. Jo për t'ju impresionuar ju dhe opinionin publik, po ju siguroj që kemi bërë gjitha konsultimet e nevojshme dhe mbi të gjitha më e rëndësishmja është që
ata mbështetësit kryesor, pa cilët do t'ishte pamundur realizimi i gjithë paketës të ligjeve të reformës së drejtësisë, Euraliusi dhe Obdati, kanë dhënë dakordsinë e tyre dhe në mbledhjen e Komisionit të Ligjeve, kur është kaluar si nismë kjo, që t'ju siguroj që nuk është as fantazia jona, si kur se thash më para, as qëllimi ynë vetë për të goditur apo zvogluar rolin e Presidentit Republikës që nuk na shkon mendje. Është çbllokimi i ngërçit, realizimi i detyrimit kushtetues që kemi të gjithë ne, që ta bëjmë Shqipërinë me gjykatë kushtetuese, që të realizojmë detyrimet ndaj partnerëve tanë ndërkombëtar, edhe të bëjmë të mundur hyrjen e Shqipërisë në Evropë. Është kaq e thjeshtë është. Dhe përfaqësuesi i Euraliusit në Komisionin e Ligjeve ka thënë, I fully agree with the changes. Shprehimisht. Po, shiko zoti deputet, unë mendoj që me këtë që ju keni bërë, me këtë ligj sot, me këtë nuk mendoj që keni mbrojtur interesat e qytetarëve apo kushtetutën, thjesht që keni bërë një shërbim vullnetit kryeministrit. Unë nuk duhet fyj askënd, domethënë s'është natyrën time, po e kam të vështirë të besoj që sot në Shqipëri ka parlament në kuptimin e parlamentit vërtet që duhet kishte një vend ose individualitete parlamentare, ose qoftë edhe qeveri dhe ministra. Ka vetëm një autoritet absolut, që ju i bindeni të gjithë në mënyrë të verbërt. Është autoriteti, ati bravo i qoftë se ja ka dalë, ka gjithë mekanizmin. E kush nuk ja doli për këtyre? Fatkesisht po ja dolin gjithë. Gjithë pra? Edhe kjo është një turp për gjithë tufen që u shkon nga pas me servilizën dhe nuk kanë kuraje qytetarë intelektuale të thonë një herë ndalu se po ja kaput kotë dhe po e çon vendin Gremin. Jo, i thonë ndaj, po të i çojnë shtëpi atë. Metes, po le po të shkojnë në shtëpi, se në shtëpi po shkojnë, po shkojnë në burg. Ky është problemi, është çështje karakteriale. Po, prejtë vetëm shkurt se do të shkojmë publicitet. Po, ai që doja të thoja, pra, kjo është pjesë e asaj diskutimi që ne po bëni pak më parë në lidhje me vullnetin e majorancës. Ka kjo majorancë vullnet apo jo, që lindi nga diskutime dhe debati për anti-KÇK. Një majorancë që në ditën e parë të saj, që erdhi në pushtet në 2013, filloi punën për të bërë paketën e reformës së madhe për sistemin e ri të drejtësisë, para reformën në drejtësi, për të çmontuar dhe rrëzuar kolonën më të kalbër të shtetit që ishte kolona e drejtësisë, e pranuar nga gjithë opinioni publik, nga gjithë ndërkombëtarë, nga gjithë raportet, nga gjithë sondazhet dhe kështu me radhë, sigurisht që ka vullnetin për ta çuar deri në fund këtë reformë dhe për të mos lënë asnjë ngërç dhe asnjë pengesë për të shkuar deri në fund, jo vetëm nga pikpamja ligjore, jo vetëm nga pikpamja e plotësimit të elementeve, por edhe në pikpamje kur ka rezistencë të tillë. Mos harrojmë që rezistenca ndaj reformës në drejtësi është rezistenca më e madhe që ka ndodhur ndonjëherë. Është rezistencë politike, vitin e kaluar e gjithë opozita doli mandatet, doli nga sistemi parlamentar, doli nga sistemi demokratik dhe pluralist i vendit, doli nga zgjedhjet dhe e gjithë synimi dihet politikisht me nxitje nga lart për bërë atë gjoja revolucionit, ishte që ose të merrni pushtetin në tavolinë dhe më pas ta bllokonin dhe ta zhbënin këtë reformë, ose ta çonin sistemin në kolaps. Një nga elementet është dhe kjo që u bë me Gjykatën Kushtetuese për të thënë që reforma ka dështuar dhe për të detyruar pastaj edhe ndërkombëtarët, edhe majorancën për të ulur për të bërë pazare politike. Kjo s'ka përndodhur asnjë. Tani me dy fjalë thjeshta për atë kundërshtimin politik, por sa për të kuptuar zotit Peza që pasqyra e reformës drejtësi e cila donte majoranca asaj kohe, unë e thash më përpara zotit Peza është që kalosh BGH-n në drejtimin e ministrit brendshëm, ajo është pasqyra e asaj reforme drejtësisë që do të bëhet këtu. Ti nuk e mban mend kështu se për ditën e ditë. Nuk e mban mend kështu ka qenë ajo. Po nuk është e vërtetë pra. Drafti i cili unë ne po flasim si vetëm mbaroj tani sepse unë flas tani. Është tjetër gjë, projektet. Ne po flasim për drafti që u dakurcua, ishte një drafti që u dakurcua nga të gjitha palët politike. Jo if. Dhe nuk mendoj që ka njëri që do më shumë demokracinë kur shikon antarët Partisë Socialiste se sa të tjerë cilët mendoj që kanë më shumë arsye për të dashur demokracinë. Unë mendoj që në një vend i cili si Shqipëria, në momentet kur kemi kryeministrin, majorancën dhe qeverinë, e cila nëpërmjet projektligjeve të caktuara, nëpërmjet ligjeve të ndryshme, fut më shumë hundët në punën e gjyqësorit dhe në punët e tjera. E di çfarë është më e frikshme këtu se ajo që mendoj unë, është që kryeministri Rama, si në moment e parë në paketën që bëri antishpife kundër medias, të cilët ja kthyen mbrapsht, me një presion të madh ndërkombëtar, se është për ta mbajtur mend që të gjitha. Si në të gjitha projektligjet e ndryshme që ka bërë në kohën e fundit, nuk janë projektligje të cilat mund të rregullojnë dhe të cilën pasojë pozitive në jetën e njerëzve. Unë mendoj që nëpërmjet një njeriu i cili e ka kthyer në një diktaturë moderne,
arrin dhe do të ngrejë kontrollin e tij sa më të madh në të gjitha sferat e shoqërisë shqiptare. Pse? Sepse ai bëri shqiptarët më të varfër. Duke i bërë më të varfër, i ka më të kontrolluar. I largoi klasën intelektuale e Shqipërisë. Tani sulmon dhe ata cilët e kritikojnë sepse duan nxjerrin diçka që janë gazetarët apo opozitën dhe çfarë bën? Tha me drejt zoti Peza më përpara. Ore këta lanë mandatet. Ore çfarë parlamenti ishte ai? Je dakord që të rrihen parlament disa njerëz që ajo është vendimi juaj. Unë po analizoj çfarë ndodhi. Ajo është pjesë juaja. Ju mani përgjegjësi para votuesve tuaj, nëse ju del mirë, bravo ju qoftë. Po unë ti them që është gabim. Dhe është gabim historik. Kishte lidhje fare me parlamentin dhe vite bënte shaka atje. Biles edhe për qeshte njerëz ndryshëm të opozitës. Parlamenti është i qytetarëve dhe unë mendoj që ai parlament i cili është sot është i parlament ilegjitim, një parlament i cili nuk përfaqëson qytetarët shqiptar. Pse? Sepse është i parlament i cili përfaqëson njerëz ndryshëm të inkriminuar që kanë vënë njerëzit e vet në atë parlament dhe një opozitë e cila nuk ka mbështetjen e qytetarëve, që është ajo e cila është pateric për të mbajtur juve në pushtet. Unë do të them në fund fjalës time në një sekondë do ta thoja që Rama qëllimisht në të gjithë veprimet e tij politike, duke shfrytzuar të gjitha mundësitë që ka, po mundohet që të kontrollojë jetën e shqiptarëve. Por në fund, unë mendoj që në gjitha në fund të betejës ti politike, në momentin që do kemi zgjedhje të lira të ndershme, dhe në momentin kur do jemi përpara një fushë loje e cila garanton kushtet barabarta për të gjithë, mendoj që Edi Rama është automatikisht i humbur, sepse nuk ka as kriminal, ja po bëni reformën, tani me Damian Gjiknurin po e bëni. Nuk ka as band, as kriminal. Edhe reformën po e bëni me Damian Gjiknurin po e bëni. Po e bëni, kështu që këto akuzat që ngrini, që ndrojni deri në fund nëse doni të bëheni të besueshëm nga njerëzit. Përndryshe kur njerëzit pastaj i shani, i akuzoni, i bëni kriminal, i bëni hajdut, dhe pastaj ulën në tavolinë me tap, e humbi, nuk e humba besueshmërinë, e humbi ju. Nëpërmjet gërçit politik që ka ndodhur në Shqipëri, vetëm një fjalë më shumë qytetarë shqiptar. Do të ndajmë. Ne jemi ata që humbim më shumë, patjetër, ju mregull jeni. Ikën njëri vjen tjetri. Është kundërshtarin politik tregon emancipim. Duhet të ndajmë Sokol një gjë. Atëherë pse ulët me ata cilët të dy bashkë të bëjmë reformën zgjedhore? Pse nuk ulët me Ramën një vit rresht? Unë mendoj që e rëndësishme se nuk ulët me Ramën. Jam dakord me atë që the ti. Ajo që duhet krijohet, ti the një gjë shumë bukur. Ti ulesh me staturën politike tjetër përballë që nuk e ke vendosur ti. Po pse atëherë çfarë bëhet një vit rresht? Unë mendoj edhe një herë, ajo që mendoj unë është që ulja nëpërmjet palëve politike, në një tryezë politike, për të dhënë zgjidhje reformës zgjedhore është një lajm pozitiv për shtetin. Lendi, më ke pëlqyer shumë son debat për shkak të logjikës ftohtë që ke, se duket e ke si jurist. Vetëm një gjë. Vetëm politikanit pastaj bëhesh një lloj si këta të tjerë. Vetëm një fjali, duhet të ndajmë në të tilla debate. Se reflektimi duhet të jetë në momentin që politika shqiptare nuk reflekton Dendi, do ta bëj sërish. Prandaj ta them, s'kam asgjë me ty, ti je njeriu më pa fajin në këtë. Duhet të ndajmë diskurin dhe pjesën e lojës dhe debatit dhe luftës politike kundër Edi Ramës dhe maxhorancës në aspektin politik me debatin për impaktin që sjellin ndërhyrje ligjore, reforma apo paketa siç është kjo anti-KÇK, reforma drejtësi dhe kështu me radhë, të cilët e kanë objektin dhe subjektin e punës tyre drejt për drejt mbi disa shqetësime thelbësore të shoqërisë, të Shqipërisë, të qytetarëve që janë kriminaliteti, krimi organizuar, familjet mafioze dhe kështu me radhë. Kështu që në këtu ndahen diskutimet dhe nuk duhet i konfrontojmë dhe konfundojmë me njëra tjetër. Për sa i përket pastaj asoj zellën kur ishte gazetar që drejtonte emisione që ishte më racional. Po me të njëjtin zell e kanë bërë edhe gazetarinë. Ka hyrë pushtetët tani ka domethënë një ligjërim, më thotë gjëra që po t'i analizojnë shpimet që si qesh, thotë. Absolutisht jo, është shumë e vërtetë sepse ka një tendencë të përgjithshme për ta konfunduar debatin dhe diskutimin teknik apo mbi një objekt dhe subjekt të caktuar, gjithmonë me luftën politike kundër Edi Ramës, kundër maxhorancës, kundër kryeministrit e kështu me radhë. Mos harrojmë një gjë, që në parlament pjesë e opozitës janë ata të cilët kanë qenë në listat e Partisë Demokratike, Lëvizjes Socialiste për Integrim, Partisë Republikane, dy partive të tjera të opozitës të vendosur aty me vullnetin e vetë partive politike dhe me firmën dhe me vullën e kryetarëve të partive. Lulzim Bashës, Monika Kryemadhit e kështu me radhë. Mund të kesh parlament, por nuk ke opozitë në atë parlament. Është tjetër gjë. Dhe në rast se ju pëlqen që të kesh, është tjetër gjë. Futëm tek pjesa Po flasim për ata, nuk kemi të drejtë të fyejmë të ofendojmë ata që janë përfaqësues të opozitës
gjykatës së re parlamentare. Si shpjegohet që votojnë gjithmonë si ju? Ajo pyesni ata. Jo, pyesni ata. Por analiza që unë ka bërë nuk është e vërtetë. Ka një pjesë që votojnë. Jo, janë sot kanë qenë 20 vota kundër, kanë qenë shumë vota abstenim. Ata duhet të vlerësojnë parin vetëm për një gjë. Dhe këtu bediun që do jesh dakord me mua. Që në fundit morën kosto dhe sfiduan urdhrin e kryetarit. Për mua në këtë pikë ata duhen respektuar. Sa po bëja thirrjen. Pastaj sa po bëja thirrjen që do dalin dikush nga rreshti. Ja pra ato që dolën nga rreshti. Pastaj për motivet nuk e di, por që të paktën nuk u bën si tjerët. Kupton që u hodhën dhe hidhen, nga kati 15 për kryetarët. Po besoj që në këtë pikë ata duhen dhe Gjekmarkaj Më fal? Gjekmarkaj tha një gjë pak më përpara. Thatë që si nuk pash një politikan që dali nga rreshti, që dali ta sfidoi autoritetin e njëshit e kështu me radhë. Ata që dolën janë parlament, e sfiduan dhe ju bëj etiketoni. Pra ne mos kemi dy standarde. E di kush është kryetari i opozitës? Ato nuk i di emra. Nuk i di emra. Është Unë njoh Fludina Hajdarin. Po lero ta ulan dhe do them unë. Po, unë njoh Fludina Hajdarin, unë njoh në kryetarin e parlamentit që vjen nga opozita e re. Me gjithë se dolëm nga thelbi i diskutimit ta them diçka. Kam pas rastin disa herë të shkoj në Parlamentin Evropian si deputeti i Kuvendit të Shqipërisë bashkë me kolegë të tjerë deputet. Edhe kemi takuar edhe drejtuesit kryesor të parlamentit apo të komisioneve parlamentare që nga David McAllister, Joseph Dole e tjerë figura që janë përfaqësues të djathtas evropiane. Dhe në të gjitha rastet, kemi qenë bashkë me përfaqësues të opozitës, ajo që kanë artikuluar në takime publike që kemi pasur me kolegë të tjerë, është që në fjalorin politik të tyre është e papranueshme termi i bojkotit. Ndërsa djegja e mandateve, sikur se kam thënë dhe herë tjetër, ishte nëna e të gjithë bojkoteve. Kështu që ata që e morën përsipër atë, të mbajnë përgjegjësitë e tyre, erdhën me bish ndërshal. Unë kam thënë që nuk ka fituese tumbur nga tavolinë, por erdhën dhe ulën tavolinë pa ndryshuar asnjë gjë që nga momenti dhe vjellin e votave. Jo, se kemi pjesën e tretë, vetëm gjë Adnor. Pavarësisht diçka duhet të thënë një gjë, që lëvizja e opozitës vjet sot po jep një impakt caktuar dhe një impakt që shihet nga mënyra se si mazhoranca po mundohet në mënyrë ose një tjetër, themi edhe me mballoma ligjore, të rregullojë një situatë e cila për fat keq nuk rregullohet kështu. Për fat keq këtu do rregullohet vetëm në një mënyrë, por që unë nuk mendoj që ka këllë që një politikan shqiptar, të paktën nga këta aktualet që kanë qenë në këto 30 vjet e fundit, që ta çojë vendin në zgjedhjet parakohshme të vendosi dhe një herë balancën politike në vend. Po kjo nuk është temë e këtij diskutimi. Shkojmë publicitet dhe rikthehemi sërish pjesën e tretë. Rikthehemi pjesën e tretë të fundit. Zoti Shameti, sot Presidenti i Republikës mbas dite pasi parlamenti, pak minuta pasi parlamenti votoi këto ndryshime, cilat i heqin atij mundësinë të bëj presion, nuk po edhe në një sens nuk po e them në sens negativ, po të bëj presion për të ruajtur temi ekuilibrin, ligjin, balancën, kushtetutën për sa i përket emërimeve dhe dekretimeve. Ai ka dalë sot dhe ka folur me një gjuhë shumë të ashpër ndaj Kuvendit, i ka bërë thirrje Kuvendit të vetë shpërndahet dhe gjithashtu, nëse e citoj drejt, dhe gjithashtu ajo që dëgjova vetë është që ta Presidenti i Republikës kur ta shikojë të arsyeshme do dali dhe do thërrasi popullin që të mbrojë rendin kushtetues. Ndërkohë, paralajmëroi që ai nuk do të lëvizë nga presidenca deri në korrik të vitit 2022. Ndërkohë procesi i shkarkimit i vazhdon apo jo? Po. Ka një ndryshim plani në këtë mes? Jo, pasi kishim kompletuar pjesën e parë të tetimit atë që ishte në gjuhën origjinale të vendimit Kuvendit për ngritjen e komisionit hetimor, ndodhi kjo situata e Gjykatës Kushtetuese dhe ne ishim në administrimin e provave, nëse ju kujtohet për qenë koherent me gjën. Në kushtet kur
Kishte ardhe opinioni Venecias, besoj e keni prezent, për çështjen e veprimtarisë së Presidentit të Republikës në zgjedhjet 30 qershorit. Atëherë e pam të udhës që të shtonim dhe këtë pikë veprimtarinë antikushtetuese të Presidentit të Republikës në procesin e zgjedhjes apo emërimit të anëtarëve të Gjykatës Kushtetuese. Nesër kemi takim me përfaqësuesit e Komisionit Venecias, anëtarët e Komisionit Hetimor për veprimtarinë. Po, dhe mendoj që brenda muajit mars do kemi dhe opinionin përfundimtar të Venecias për të dyja këto çështje, se do të jetë një seancë për Shqipërinë, sikurse ndodh. Po ju vetë si antar deri tani jeni çfarë bindje keni krijuar, sepse ky është proces hetimor. Pra, të themi teorikisht duhet të jetë pa paragjykuar. Individualisht isha i bindur që me serinë e parë pa që nevoja ta zgjeronim objektin e komisionit të hetimit, gjithsesi. Sepse u duk ndonjëherë kështu meta që boton fotot e Ramës me Merkel. Her pas here diskutohet kjo dhe ca fraza të tek tuk lëshuara në distancë e njëri tjetrit. U duk sikur klima ishte zbutur, po sot pash një president në shpërthim. Tani uthulla e fortë prishen e vetë të populli, kështu që shpërthimet janë të atje dhe i takojnë atje, t'ja lëmë atje, nuk është ky. Pra nuk ka një ndryshim dhe në bindjen e majorancës që ky president duhet shkarkuar. Absolutisht jo. Dhe ju thash edhe një herë që në bindjen tonë, si antar të Komisionit Hetimor, e quanim të kompletuar gjën që me serinë e parë. Gjithsesi, në respekt edhe të opinionit të Venecias që kemi kërkuar, do ta kompletojmë tërë materialin, do bëjmë dhe administrimin përfundimtar të provave të grumbulluara për të dyja çështje dhe në përfundim do të brenda afatit që Kuvendi i Republikës Shqipërisë i ka dhënë Komisionit Hetimor të kemi Dhe pastaj çështën do ja çoni Gjykatës Kushtetuese. Do t'ja çojmë seancës plenare një herë sepse kërkon numrat kërkon të cilësuar, po nëse 3 për nëse 4. Po, se dim saktë. Blendi, si e shikoni këtë? 2/3. Si e shikoni themi këtë acarim klimës politike, riacarim, siç e pa shumë sot të klimës politike në vend? Unë mendoj që është një vazhdim i asaj që ishte pak muaj më parë ndërmjet Presidentit të Republikës dhe kryeministrit. Ajo që do të bëre qartë ndërmjet gjithë faktorëve dhe aktorëve në këtë pjesë është që lufta nuk do të jetë luftë personale ndërmjet dy aktorëve personalisht që kanë më shumë sa një jetë që kanë luftën personale me njëri tjetrin, por ndërmjet institucionit Presidentit të Republikës dhe institucionit të kryeministrit. Ai që ka bën këtë rast nga ana ligjore, kushtetuese dhe të tjerë është i pari që humbet luftën politike. Unë mendoj që ne duhet t'i kthehemi shpeshherë sepse për të arritur për të parë fundin dhe për të kuptuar që çfarë po ndodh, është që në këtë Shqipërinë tonë, në të gjitha postet të cilat janë poste kyçe, Rama, kryeministri të radhë çfarë bën? Do heqim metën, nëse do vendosim prokurorin ato që duam ne, do vendosim gjyqtarin, do bëjmë gazetar, do bëjmë ministër. Pra, në të gjitha rastet, të gjitha pushtetet po i uzurpon dhe po i mban një njeri. Kjo është e frikshme. Ajo që unë do të shikoj është që në rastin tipik, po t'i kthehemi asaj që ka ndodhur është që në momentin e parë i cili nisi kjo krizë kushtetuese ndërmjet kryeministrit apo dhe institucionit Presidentit të Republikës, ka qenë një rast i cili nuk u përmend këtu. Ka qenë Këshilli i Emërimeve Drejtësi i cili bëri një gabim, dhe këtu le të më korrigjojnë dhe panelistët, gabim kryesor. Pra ngatëroi rradhën e propozuesve të antarëve të Gjykatës Kushtetuese në atë kohë. Dhe këtu nisi një gjithë gërçi dhe një gjithë problemi që ndodhi nëpërmjet palëve. Unë mendoj që po të rregullonte në atë kohë, kjo gjë do kishte një zgjedhje tjetër. Kemi çik korrekt me kujtesën. Ndryshimi, problemet ka nisur në dimrin e 2018-s. Mos harroni me dy ministra. Unë marr rastin e acarimit konkret. Acarimi konkret ishte kur u kaluan, pra në ligj tregohet që i pari për propozuar është Presidenti i Republikës, le lëvizin. Unë them më i rëndë është ministri i jashtë. Se ministri brendshëm, një sekond, se ministri po la dhe ditëmirin detyrë dhe nuk e dekretonte. Mirë të tjerë. Jo, unë po mbajti dhe ditëmirin detyrën, ëh, se kjo duhet të thonë. Jo, unë marr atë që lidhet me atë që po ndodh sot. Pra kjo lidhet totalisht shkelja që për te ministri Lesha aq se ishte ai teknikaliteti që kërkoi Presidenti dhe drejti ku ishte drejt. Por duhet ta pranojmë ama që ju me që ju thoni që jeni për ndarjet pushteteve, se nuk duhet kuptuar ndarja e pushteteve që edhe ekzekutivi s'duhet ketë pushtet e tij. Jo, unë ajo që kryeministri s'ka drejt të vendosë ministrin e tij. Në rastin tipik. Për cilësinë e ministrit që vendos, ai mban përgjegjësi politike dhe elektorale. Absolutisht. Në rastin tipik. Por tashti se për çën presidentit, ai ministri i jashtëm, ai nuk ka drejt të hyjë në kompetencat e ekzekutivit. Unë mendoj që në rastin tipik, kriza do të jetë një krizë e cila do të zgjidhet në mënyrë kushtetuese dhe jo në mënyrë inate personale
amatore që ndodhin shpesh në Shqipëri ndërmjet politikanëve. Ajo që do të zgjidhet në mënyrë kushtetuese në mënyrë ligjore. Ajo që ne kemi parë së fundmi është që kjo është bërë nëpërmjet cicmicave të ndryshme ndërmjet politikanëve. Kjo duhet marrë fund, sepse ka kohë që mos shikojmë më inatet personale, por të marrim dhe të shohim një zgjedhje kushtetuese ligjore të rastit konkret. Unë nuk mendoj që janë përputhur kushtet në asnjë moment për shkarkimin e presidentit. Shkarkimi i presidentit mendoj të përbënte një moment acarimi të panevojshëm të politikës, sepse e para ajo që ne do të arrijmë është që ne jemi në një fazë e cila po kalojmë reformën. Ai duket normale që presidentit paralajmëroi thirrje njerëzish në rrugë për të rendin kushtetues. Unë mendoj që ta mbaroj arsyetimin, të lutem. Unë mendoj që jemi në një fazë që po kalojmë reformën zgjedhore. A është e nevojshme në këtë moment acarimi i krizës politike, i cili në mënyrë indirekte apo direkte do na ndërprerë avancimin e reformës zgjedhore? Mendoj që këto situatë reformën zgjedhore këto sipas. Pse e kërcënon reformën zgjedhore? Po sepse të gjitha tensionet politike ne këtu jetojmë dhe kemi parë historinë politike të vendit. Të gjitha tensionet politike që mund ndodhin, mund të jenë situata të ndryshme të cilat mund të presin marrëdhënie nëpërmjet dy forcave të kryesore. Që me zi u rivendosen. Po që me zi u rivendosen tani nëpërmjet kësaj situate, çfarë po ndodh? Po ndodh që në rast se të kishim mundësi të japim një zgjedhje ligjore, kushtetuese të gjithë situatën me Presidentin e Republikës dhe institucionet kryeministit apo qeverisë do ishte akoma më mirë. Unë mendoj që nuk janë përputhur kushtet kushtetuese, sepse në momentin kur nuk kemi gjykatë kushtetuese për ta parë që kush ka drejtë të rast, sepse aty nuk hyn ai patjetër që vendimi forcat e kartonave. Patjetër që vendimi final do jetë gjykatës kushtetuese. Dini pse e bëjmë këtë rast në këtë veprim, sepse ne nuk kemi gjykatë kushtetuese, nuk kemi gjykatë lart, nuk kemi gjykatë apeli. Ne po na mbyllen të gjitha situatat dhe çfarë bëjmë? Kush vendosim? Vendosim ne si parlament thonë këta. Kartonat i kanë, paterica parlamenti e vendos atë. Pastaj e çon gjykatë kushtetuese. Nuk besoj që pasi parlamenti nëse voton shkarkimin do i çojnë tanket presidentit. Do presim vitim gjykatës kushtetuese. Mungesë të gjykatës kushtetuese, të gjitha veprimet që merren, unë mendoj që pastaj do i dalet e parashikimi alien e zotit Merr, pastër Merr. Lidhjen tonë presidenti ka kohë që ka ikur pozicionit të vetë kushtetues, si garantues, i imparcialitetit dhe asaj që parashikon kushtetuta. Dhe më vjen shumë mirë që e kthyet mbrapsht që nga koha e vitit 2018. Ajo është puna ime si gazetar. Kjo e para. E dyta, nëse pra këto thirrjet për të thirrur kur ta gjykoj të arsyeshme ta zoti Meta, presidenti i Republikës do të rrasë edhe njerëzit Republikës i mungon angazhimi politik. Rendin kushtetues. Pra, nëse presidenti të Republikës i mungon angazhimi politik, atëherë është i lutur që të hapi krahun nga ky pozicion kushtetues, sepse ka tjetër detyrë në bazë kushtetues dhe të bëjë opozitarin apo përfaqësuesin e opozicisë. Duro, se fjala e fundit ta le për ty të emision, me që e ke shef fjalën e fundit tek fjala e fundit. Po That Koli që është shprehur presidenti i Republikës që edhe si kur të shkarkohet, pak a shumë, pak... Nuk më intereson ta çfarë bën parlamenti. Po nuk largohet nga... Punta do qëndrojta në të jeni sigurta në do jetë kështjell e ruajtjes kushtetues dhe nuk do lëviz prandaj deri në 22 korrik të vitit 2020. Dhe ju bën një batut se si do largohet, si s'do largohet, dhe kjo më kujton, besoj duhet ta mash mend ti një shkrim të Frok Çupit në vitin 1997 kur përfunduan zgjedhjet e 22 qershorit të atij viti, edhe Berisha do t'ikte nga presidenti i Republikës, që zgjedh presidenti i ri Recep Majdani, dhe ishte kjo dilema shekspiriane, do hiki, s'do hiki, si do hiki. Beti një muaj që nuk... Dhe Frogu dha në një shkrim atë përgjigje që edhe sikur tha ke kangjëllat, tha, do kapet, tha, dhe duhet me ja sharru ato kangjëllat që të largohet nga presidenca. Por kjo nuk ka asnjë lidhje dhe një paralele mes kësaj dhe asaj, ishte thjesht për batut. E rëndësishme është që... Ju jeni më të zgjuar, ju i prisni drita dhe ujin. Fantazia juaj pastaj prej gazetari mund të shkoj... Po ja pasi me rastet e kretave, mund t'ja kaloj dhe... Ja hoqët ujin aty, i mbyllin dhe rubinetin të UKT-ja, po. Dhe kjo është një gjë që pastaj kalon në faza tjera, sigurisht është e dënueshme dhe pa pranueshme nga çdo pikpamje që presidenti i Republikës të bëjë thirrje të tilla antikushtetuese që të cënojnë në thelb rendin kushtetues dhe nuk e shkojnë për shtat një njeriu i cili në kushtetut në nenin 76.1 përcaktohet si kreu i shtetit mbi palët dhe garant i unitetit të popullit. Kështu që në këtë pikpamje gjykoj që është shumë e gabuar në artikulim. Por edhe në veprim ose në mos veprim, të cilat ne kemi parë këtë lloj qëndrime
pak e shumë edhe të çekulibruara nga pikpamja e diskurit politik, edhe më parë gjatë verës apo në periudhë caktuar. Ajo që duhet thënë është që sa më shumë është forcuar sistemi i ri i drejtësisë, sa më shumë janë ngritur institucionet e reja të sistemin të ri i drejtësisë, sa më shumë ka avancuar procesi, aq më pak ka qenë e ndezur situata politike mes majorancës dhe opozitës. Kujtoj këtu që fillimi i fare i acarimit ka nisur në ditën kur do shkarkohej ish kryeprokurori Adriatik Balla, kur kemi parë ato shfaqje 17 dhjetor të 2017. Po, kur kemi parë deri dhe flakadan, kemi parë çizme që të flakariteshin e kështu me radhë, dhe më pas deri shkoi tek tendenca për të bllokuar edhe zgjedhjet e 30 qershorit, edhe keq dekretimi i datës zgjedhjeve nga presidenti që hodhi edhe më shumë benzinë zjarrit, ndërkohë që duhet kishte bërë të kundërtën, dhe sa më shumë po shkohet, u ngrit Spaku, po ngrihet BKH-ja, po ecën përpara disa nga institucionet e tjera, e keni parë që edhe opozita ka ardhur gjithmonë në ulje, Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe kështu me radhë. Dhe unë besoj fort se sa më shpejt të kristalizohen, të ndërtohen dhe të bëhen eficiente të gjitha institucionet e drejtësisë re, aq më pak do ketë mundësi për ngërçe dhe për plasje politike, çfarë tregon në thelb pikërisht se të gjitha kanë ndodhur për të penguar reformën drejtësisë. Faleminderit Peza, fjala e fundit për Gjekmarkaj. Në qoftë do të përdorim një eufemizëm nga Fajkonica, në sa herë shoh të komisionin parlamentar që është mbledhur për të shkarkuar presidentin. Ku është antar zoti Shametaj, po? Shkulem se qeshuri, është një term i Konicës. Okej. Nga argumentet. Desha me thënë pak thuaj fjalë fundit pat që mos kemi drejt replike, po sa për atë drejt replikës Shametaj. Nga argumentet, nga madje edhe nga të ngrehurit, nga fizionomia që marrin të bëjnë lojën sikur e kanë seriozisht. Për te kësaj, cili do jetë rezultati i tij le ta shohim, por mendoj që Meta dhe Rama njihen herët, e njohin mirë njëri tjetrin, kanë gjërat e përbashkëta dhe të ndryshme, kanë frikra ndaj njëri tjetrit, nuk do jetë një lojë kaq e lehtë, besoj, sepse mendoj që sigurisht është nga pamja politike dhe kushtetuese, procesi i shkarkimit të presidentit, edhe sikur ai mos shkarkohet prapësh i rënd në pamja politike, patjetër. Dhe e fundi që duhet të them është që në këtë gjeografi të madhe sundimi, në një lloj marrëzie që e ka kapur çudi e madhe si nuk ngopet njeriu me sundim dhe pushtet, Meta, në këtë rast, presidenti, është i vetmi. Cili s'ka qenë asnjëherë në pushtet? Po. Pushtet sa duhesh me shumicë, deri në prit. Problemi është s'ka mund ngërshë për të thënë çdo gjë që mendoj Sokol, por në këtë rast mendoj që po përpiqet, edhe për arsyet e veta personale sigurisht, por arsyet i personale bën një të mirë publikut. Si që ta mbaj, nëse vendos parlamenti dhe nëse vendos gjykata kushtetuese, po në jam hipotetik këtu. Se ajo edhe mund kthehet mbrapsht, por nëse parlamenti e voton, nëse gjykata kushtetuese e miraton rezolutën e parlamentit, të duket normale që presidenti i Republikës sot unë nuk i nga zyra ime? Jo, kjo s'është normale, por praktikisht nuk është më asgjë normale. Gjykata kushtetuese është e kapur, çdo gjë është e kapur, domethënë kemi një marrëzi. Po futemi me logjikë politike, çdo gjë ka 4 vetat i ka dikush tjetër sot, shumicën. Çdo gjë tash e ka një mazhorancë, një individ, Sokol u pa kjo punë, por mendoj që dikun do mekanizmi i marrëzisë do ngecë. Nuk do ketë triumf të tij në një moment caktuar. Dhe presidenti për arsyet veta ose jo, po i shërben interesit publik. Falenderoj. Replik nga Shametaj, po ka dhe një fjali të fundit të Bendisi. Po, më intrigoj shumë. Me që e ka për herë të parë sot në emision. Çështja e lëvizjes së gurëve të shau. Dyshim thoshte për herë që në sha din të lëvizje ngurë të shau, po fiton ai që bën në avans, mendon në avans më shumë lëvizje dhe ju siguroj që e kemi seriozisht, jemi shumë serioz, edhe i kemi parashikuar në avans gjitha ato lëvizje. Okej, me këtë paralajmërim ka lënë Desule për fjalën e fundit. Duke nisur nga tema kryesore e ditës, normalisht që operacioni Forca e Ligjit, e cila është të mbërtuar shumë, mund të thojë vetëm një diçka ose një deklaratë publike. Të gjitha subjektet e këtij ligji janë ata të cilët fshehin pasuritë e krimit. Është apo s'është kështu? Jam dakord. Do isha shumë i gëzuar dhe të shikoja sa më të vërtet e ka kryeministri shqiptar dhe qeveria shqiptare këtë luftë kundër krimit, duke çuar 2 formular, 2 ish-ministrave të brendshëm, të cilët janë të implikuar me krimin organizuar në Shqipëri. Si zoti Tahiri, si zoti Xhafa. Kjo do ishte vullneti kryesor dhe të falenderoj. Të falenderoj edhe unë ty dhe me që vërtet
kishe një prezantim simpatik sot, më lejo me qetësi të tjerët nuk do e këmershme me ka qetësi, 2 korrigjime të rëndësishme, që me që ju jeni politikan. Pasi ju të luani me perceptimin, jam dakord, por shoh që keni një tendencë drejt logjikës dhe faktit. 1. Sajmi Tahiri nuk është me vendim gjykate i dënuar për lidhje me lutem. Lidhje sot indicje. Jo, një sekond, dakord. Ndryshime biles. Dakord. Ka një vendim subjekte totalisht. Pa ai është kur hetohet dhe nuk ka vendim gjykate. Ndërkohë për zotin Tahiri sot ka një vendim gjykate dhe ai është i dënuar për dakord, po unë po them deri sot. Kur dali tjetri të riqem unë. Deri sot zoti Tahiri është dënuar për shpërdorim detyre. Kjo është e para. Tek zoti Xhafaj nuk ka asnjë implikim të zotit Xhafaj me krimin organizuar. Në momentin që kjo do provohet, unë do jemi pari pas ju të them. Por e vërteta është kjo që themi sot. E vërteta është kjo që themi sot. Nuk e di, unë mendoj që ata nuk janë. Megjithatë, ju qëndroni unë desha të korrigjoja vetëm këtë fakt. Janë apo janë subjekte, pastaj këtë ta la vendosin autoritetet. E rëndësishme është vullneti që ne nuk bëhemi pengesë për asnjëri. E rëndësishme është ligji Shametaj të jetë i barabartë për të gjithë dhe me thënë vërtetën i besueshëm është kur e nis nga vetja juaj, nga vetja jote, por nga vetja juaj politikisht. Falenderoj shumë që ishe me mua sot. Falenderoj Alfred Pezën, Blen Sulen dhe Agron Gjekmarkaj RealStory. Kthehet sërish nesër në orën 21. Deri atëherë nga Sokol Balla, natë mirë. Kryeministri është njeriu më i informuar në vend dhe është njeriu që ka informacione nga gjitha drejtimet. Jam i bindur se kur flet në këtë mënyrë, sigurisht që ka edhe informacionin e duhur. Me fillimin e operacionit Forca e Li në tërësinë e vet, nuk ka filluar le të themi ashtu siç qytetarët normal të këtij vendi do mund të donin ta dëgjonin. Kryeministri e di që gënjen, sidomos raport me gazetarët, me analistët, opozitarizmi gazetaresk ata e ka bezdisur shumë. Ai kthehet botës mediatike me të njëjtën akuzë, dhe kjo është qesharake, është e pakuptimt, por është edhe turpshme dhe rrezikshme të njëjtën kohë. Më skeptiku nga të gjithë dhe ja u kam përcjell gjithë kolegëve në Partinë Socialiste kam qenë unë i pari. Dhe kam ngritur sirenat e alarmit që shoh, ai ta shikoj mirë këtë punë sepse duhet patjetër thelbi i gjës është që të mos cënojmë liritë dhe drejtat themelore të njeriu. Nga një anë, të mos kemi implikime kushtetuese. Askush nga ne nuk është kundër luftës kundër krimit organizuar, elemente kriminal apo shumë subjekteve tjera të cilat mshehin paratë e krimit organizuar. Kjo është për të theksuar dhe për të parë shumë. Nga ligji i dekriminalizimit, i cili vazhdon të veprojë edhe në këtë moment që flasim, edhe nesër, edhe pas nesër, kur nuk është e njëjta vëmendje siç ka qenë në fillim, ka ndalë jashtë sistemit 660 veta. Nuk ishte një operacion kundër Presidentit Republikës nga majorancës. Ishte e papranueshme ajo që ndodhi në rastin e zonjës Vorpsi si antare e Gjykatës Kushtetuese. Me këtë që ju keni bërë, me këtë lizë sot, me këtë nuk mendoj që keni mbrojtur interesat e qytetarëve apo kushtetutën, thjesht që keni bërë një shërbim vullnetit kryeministrit. Ne në variantin origjinal kemi dashur të jepnim ligjit fuqi prapavepruese. Pastaj kemi hequr dorën. Komisionin e ligjeve dhe sot në Kuvend nuk u votuan ne dy. Ne presim nesër, jo më larg se nesër, ne kemi takim me Komisionin e Venecias. Tani uthulla e fortë prishen e vetë të populli, kështu që shpërtimet janë të atje dhe i takojnë atij, të lëm atij, nuk është ky. Pra nuk ka një ndryshim dhe në bindjen e majorancës që ky president duhet kërkuar. Absolutisht jo. Dhe ju thash edhe një herë që në bindjen tonë, si antar të Komisionit Hetimor, e quanim të kompletuar gjën që me serinë e parë.